Mirë mëgjesit të gjithë dhe zonja dhe zotrin, mirë se vini në dita jo, ne urojmë një muaj të mbarë, duke qënë se sot është një tetor dhe urojmë që ta nisim me energji maksimale. Se duket se sa shpiti ki këto muaj tani, del nga dal, duket sigur prit se kemi dhjetorin, kemi krishtinit, festat e fundvitit, duke lark, po ja ku janë, se muajt ikin shumë shpet. Muajt të mbarë vërtet që gjithve, shpresojm që tjetë se vërtet i tillë, edhe ky muaj me motin, natyrisht me diell, me rreshje, çmend si ka kjo, me siguri do të jetë muaj i mbarë. Ne do të jemi si prerë si çdo ditë nga ora 7 duke fuar nga tani deri në orën 10 edhe sot, me shumë tema, me shumë informacione, por nuk kemi vetëm asnjëherë apo. Absolutisht, me skuadrën tonë që e prezantojmë që në pikë të mëngjesit. Që në pikë të mëngjesit, dhe apo janë puntuales. Mëngjes Tanja. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Besoj Krisi e ka ndier mëngjesin e sotëm pak më freskët Krisi apo jo? Ka qenë edhe dje në fakt freskët, mu duket më freskët, pak më errësirë, është sot ka marr një kështu xhaket vogël me vete, kështu që prandaj dhe isha vetëm me shkurtra. Shumë mirë ke bërë deri nga ora 9:30 do të duhet dhe më pas ne kemi rritje të temperaturave sot në mesdi, por edhe në vijim dhe kemi thënë që edhe nesër jemi pa shi. E pra. Edhe nesër. Pastaj rrebeshe, po. Pastaj rrebeshe, mirë. Ta shfrytëzoj maksimalisht ditën e sotme, marrim detajet më vonë me Tanjën, por shkëndet e Karmendi sepse ka patur zhvillim. Flak dje pas dite nga rruga e Elbasanit. Temperaturat larta, fiks. Temperaturat larta u pa ajo që ishte para si njërë më parë në kuvendin e Shqipëris, djegje e karrigeve simbolike përsa i përket dënimit të deputetit Saljani. U pyetën deputet demokrat nëse do të dishnin edhe mandatet, pra duke qenë se simbolizonte e paka shumë një gjë, por kundështuan të herë, do të kemi përfshirje në zgjedhje, kështu që besoj të bëhet njëjti gabim. Dakord, marrim detajet pak më vonë. Tani, Angela, të lutem na zbut pak situatën ti. Çfarë do flasim sot? Sot do flasim për 10 deri në 13% të popullsisë, të cilët janë më ngjarash. Unë nuk e di më ngjarash. Më ngjarash. Keni më ngjarash në grup, unë s'besoj. Jo, Tanja ti më ngjarash që ata ndoshta do të thënë që do ketë dikush aty nga regjia që mund të jetë. Nga regjia. Okej, ja do të flasim pikërisht për më ngjarashët, nëse janë apo jo gjeni, është mit apo e vërtet, dhe disa emrat shumë të rëndësishëm që kanë bërë histori dhe kanë qënë më ngjarash, por në fakt do të flasim edhe përse quhen më ngjarash dhe me qëfar lidhet pikërisht kjo. Do të bukur pak të interesante që do të në atë rishin të isoj. Me interes, mirë. Ja, këto janë paka shumë temat, por nuk jam vetëm kaq, kemi edhe shumë të tjera në program në ditën e sotme. Do të qëndrojmë sot, është e martë, është po, përpara se shkojmë tek ekonomia, duke qenë se është e martë, është një tetor, kujtojmë që sot është dita ndërkombëtare e pensionistëve dhe është një tjetër ditë për pensionistët sepse sot fillon edhe rritja ajo sado e vogël e tyre, duke qenë se indeksohet pensioni. Rritja është zakonshme. Por që një rritje që me siguri e di, por që një rritje sado e vogël, por që gjithsesi qëndron atje. Kështu që për këtë dhe për ditën ndërkombëtare të moshuar do të flasim. Absolutisht, Marinela Lina do të jemi në studio sot në ditën e jonë zonja dhe zotrin, por jo vetëm kaq, ne do të shojmë pak edhe temën tot kryesore që kemi përgjatë orës 19:00, se si ndikon teknologjia tek trurit, tek fëmijët, a mund të jetë një zgjatim midobishëm i librave për fëmijët për studimet në shkolla, kjo do të jetë një nga temat tona, por Aulona në fakt unë doja që një kohë të shkurtër mund t'ia dedikonim pak edhe një personi i cili u nda nga jeta një ditë më parë dhe që me të drejtë e kam parë në titujt e të ndjen më gafër sepse unë ndjej një detyrim moral absolutisht për ta trajtuar si gjë, duke qenë se po flasim për babain e voleybollit shqiptar, për Vangel Kojën. Nuk besoj që ka njëri që nuk e njeh Vangel Kojën, që nuk ka parë pak të një pjesës të punës së tij. 91 vjeç u nda nga jeta një ditë më parë. Dua që t'i shpreh ngushëllimet familjes Koja, por do t'jemi përgjatë programit tonë sot edhe me një prej lojtarëve që ka pasur trajner Kojën, për të ndarë sa do pak kujtime, edhe për ta parë pak se çfarë domethënie ka për sportin. Figura të tilla që kanë dhënë vërtet kontribut, sepse për fat mirë, sidomos në voleboll kemi një traditë shumë të mirë dhe duhet t'i respektojmë këta njerëz që po largohen fatkeqësisht. Mirë. Tani jemi gati, çojmë pak edhe temperaturat, tani gati diçka që na prit tjetër ditë. Por se cilat do të jetë ecuritë e kësaj dite të fituar nga mëngjesi, Tanja na e tregon tani. Mirëmëngjes, nderuar shikues, aty se ne në fakt mëngjesi i sotëm është disi më i freskët se sa një ditë më parë, por nuk do të jetë kështu mesdita. Presim një rritje të lehtë të temperaturave sot, një rritje më të ndjeshme në vijim. Megjithatë,
rënsi ka që mbetet kthjellët gjatë mëngjesit të sotëm, pranësirat janë të lehta dhe kalimtare, sikundër tham kemi një rritje të lehtë të vlerave termike në orët e mesditës, nga 17 maksimumi sot në zonat e thella malore në veri të vendit deri në 27 gradë Celsius maksimumi në rang territori. Era do të fryjë e lehtë dhe mesatare me drejtim verior dhe her pas here në fakt gjatë pjesës së mesditës do të ndihet era në territor. Për sa i përket pjesës së parë të ditës, sikundër e tham, kemi kthjellimin në orët e para të ditës, përgjithsisht në shtrirjen perëndimore, ndërsa vrenësia të lidhat e kalimtare do të kemi që në orët e para ditës. Fillimisht në veri dhe më pas edhe në zonën qendrore, ndërkohë zonat lindore janë me vrenësira që në këtë moment që flasim, por gjatë gjithë ditës së sotme vrenësirat janë të lehta dhe kalimtare. Kemi kthjellimin në Bregdetin dhe në pjesën jugperëndimore të territorit shqiptar. Në orët e mëngjesit, termometri ka shënuar një rënje të lehtë, kryesisht në veri dhe në verilindje ku në zonat të caktuar dhe në zonat e thella ka zbritur në 5 gradë, përgjithsisht jemi nga 6 deri në 9 gradë në mëngjesin e sotëm. Në zonën malore, ndërsa në shtrirjen perëndimore nuk ka ndryshuar vlera termike të mëngjesit të sotëm nga 12-13 në brendësi të territorit, përfshirë edhe qytetin, deri rreth 15 gradë Celsius në vijën bregdetare. Në pjesën e dytë të ditës kemi shtim të vranësirave gradualisht në të gjithë territorin shqiptar. Pra jo vetëm veriu dhe qendra, por gjatë pjesës së dytë të ditës dhe duke afruar mbrëmjes kemi shfaqje të vranësirave edhe në zonat jugore jugperëndimore, aty ku paraditja mbetet e kthjellët. Megjithatë, sot nuk ka reshje në Shqipëri. Termometri në orët e mesditës shënon një rritje të lehtë. Kemi një maksimum nga 17 në zonat e thella malore deri në 21 gradë Celsius, ndërsa në zonat e ulëta dhe bregdet termometri luhatet nga rreth 25-26 që është në vijën bregdetare, lehtësisht mbi 26 më në brendësi të territorit dhe kemi skaj jugor me rreth 27 gradë Celsius. Do thosha, jo vetëm qyteti i Sarandës, por edhe zonat përreth Sarandës do të shënojnë rreth 27 gradë Celsius. Ky është informacioni i parë për motin sot. Mëngjes i kthjellët, i ftohtë, me xhaketa në fakt. Nëse dje guxuan disa të dalin pa xhaketë, sot jo. Është diçka më freskët. E kishte me ty Tanja, pra ta që guxuan deri të dilnin. Po jepi trafiku tani. Kam përshtypjen që mund kemi prap kështu ditë pak më të ëmbël. Unë them se duhet të dorëzohemi nga ngadalë. Shojmë pak trafikun, zonja dhe zotrinë. Shojmë pak se si është harta e Tiranës në këtë mëngjes. Është ende herët, është një orar shumë i përshtatshëm, e kemi thënë, për të dalur nga shtëpi tuaja, për të shkuar në destinacionet. Për ku jeni nisur, kështu që le t'i hedhim një sy tani se si janë rrugët e kryeqytetit. Shoh që ka ngarkesë nga gjysma lindore e artës së Tiranës, ajo që kemi këtu në ekran. Dhe ngarkesa më e madhe vjen sigurisht në rrugët që ne përmendim çdo mëngjes, në rrugën e Dibrës, e cila vijon edhe pas spitalit deri në zonën e Alliesit. Këtu ku fillon Myslim Keta, vijon edhe përsëri trafiku. Mund të shohim fare qartë ngjyrën e kuqe këtu, por trafik shoh gjithashtu edhe këtë nga zona e Freskut, nga kinostudioja, fundi i rrugës Gjanfize Keko, ka gjithashtu trafik tani në këtë orë ditës. Edhe janë konkretisht qytetarët që janë duke u ngjitur për në zonën e Freskut. Është pikërisht ky krah rrugor. Vjen edhe pak më sipër në rrugën Sotir Caci trafiku edhe këtu ku mund të dalloni fare qartë ngjyrën Vishnje. Jemi tek rruga Muhamet Daliu, por edhe në të gjitha këto rrugët tu përreth, Shefqet Kuka e të tjera, është një zonë e ngarkuar me sa duket mëngjesin e sotëm. Ndërkohë, trafiku zbret nëpërmjet Gjanfize Kekos deri poshtë, deri tek kryqëzimi i Hoxha Tasim, ka pak trafik edhe tek rruga Sadik Petrela, ja tek jemi këtu tek Hoxha Tasim. Kryqëzimi duket i boshatisur. Shumë pak lëvizje tek zona e Brylit. Jemi këtu tek Bulevardi Zhandarke dhe Bulevardi Bajram Curi, me gjithë të asgjë për të shqetsuar, ka dhe pak lëvizje në fundin e Bulevardi Zhandarke, jemi tek Gjamia Namazgjas, edhe tek ish parku ish të gjuzheve. Êshtë kjë vargu i makinave këtu që qëndronë për para semaforit, për para se të dalë në Bulevardin Zhandarke. Ndërko, trafik tjetër mund të shohim shumë pak në fundin e Bulevardit Zogu i Parë dhe në nisje të rrugës Kavajës. Pjesa tjetër, pra, po të shohim gjysmën tjetër të hartës, pjesën lindore, është dukshëm më mirë, sa i përket rrugëve të është blokuara. Kemi pak trafik sigurisht tek zona e kombinatit, jemi në rrugën konferenca e Pezës. Kombinatit tek njësia numër 6, këtu tek Lazi Mio, ka pak ngarkesë në dy drejtimet, edhe duke u afruar te konferenca e Pezës. Shok të rrugën Besimalla, gjithashtu me trafik,
Ndërkohë që absolutisht ta themi vë dorën në zjarr Alona që edhe kthesa e Kamzës këtej. Normal. Duhet të jetë me trafik dhe ashtu ndodh si çdo mëngjes. Është panorama e zakonshme e raportimeve tona. Ka dhe pak ngarkesë, le ta themi këtu në kilometrin e parë të autostradës Tiranë-Durrës, në të dyja drejtimet shoh këtu edhe në rrugën dytësore, madje trafiku vijon edhe nëpërmjet rrugës Dritan Hoxha. Janë konkretisht tani edhe qytetarët e parë që po vinë autostradë Tiranë-Durrës në drejtim kryeqytetit. Kjo është pak a shumë harta e Tiranës, ora 7:13 minuta. Mirë, ishte kjo informacion i parë i trafikut. Tani shohim dhe aktualitetin, çfarë ka ndodhur, ka patur shumë zhvillime mbrëm. Armin Pire na bën një përmbledhje të gjithë situatës, sidomos asaj politike të 24 orëve të fundit. Njëjë me zhvillimet kryesore nga vendi rajoni dhe bota, kaosi u rikthyer në parlament pas dënimit të deputetit Ervin Saljani. Opozita radikalizoi qëndrimin në parlament duke i vënë flakën karrigeve. Deputetët opozitar paralajmërojnë se kjo panoramë do të shoqërojë çdo herë seancat e kuvendit. Ndikim materialin e përgatitur nga kolegu Ervin Koçi. Opozita erdhi me mendje të ndarë në parlament. Nxitimi për të hyrë në sallë nuk ishte rrethojë ndonjë frymëzimi oratorik, por për konfrontim fizik. Përmendja e emrit Ervin Saljani nga Elisa Spiropali përshkallëzoi më shumë situatën, ku në drejtim të kryeparlamentares filluan të fluturonin copëzat druri. Satrim. Futi Ervin Saljani në qeli për demokratët ishte fundi bashkëtesës politike brenda kuvendit të Shqipërisë, ku nga përplasje fizike, kaluan në akte simbolike. Pesëli dhe pesë karige opozitare nuk u dogjën pa arsye. Karige tona janë të qytetarve, Edi Rama ka djegur parlamentin, ne dorëzojmë karriget tona duke i djegur ne të parët, sepse nuk jemi këtu për veten tonë, jemi për qytetarët dhe për interesin publik. A të dorëzojnë dhe mandate parlamentare? Jo, djegja e mandateve dhe dorëzimi mandateve e bëri njërë kush e bëri dhe ishte shmange nga beteja. Ne nuk shmangemi nga beteja, do na kemë për balë në gjdo moment. Intensiteti zjarrit u arrit të fikej nga ndërhyrja e gardës së Republikës. E hëna ishte fillimi një aksioni që nuk përfundon shpejt dhe majoranca nuk priti gjatë për të reaguar. Dhe ju kujtoj deputet që të gjitha aktet tuaja kanë pasoja. Komisionet parlamentare nuk janë parsore për opozitën, ku forcat po i mbledh për dy evente, seancën e radhës plenare dhe protestën e 7-tetorit, detajet e së cilës vijojnë të jenë surprizë. Kryeministri Edi Rama komentoi edhe për sa i përket incidentit që ndodhi përpara kuvendit, teksa shfaqte imazhet e flakës në oborrin e kuvendit. Rama tha se kjo panoramë tregon diferencën në politikën shqiptare. Midis atyre që duan të mbjellin shpresë dhe shërojnë plagët e keqeverisjes në Shqipëri dhe atyre që duan të djegin e të shkatërojnë të ardhmen e vendit. Ndalimi tek të tjera zhvillime, Ilir Proda është emri që është dërguar këshillit të ministrave nga ministri i Brendshëm Ervin Hoxha për drejtor të përgjithshëm të policisë së shtetit. Proda është aktualisht drejtori i drejtorisë së policisë së Elbasanit me një eksperiencë disa vjeçare në radhët e policisë së shtetit. Së fundmi ai u bë pjesë i një hetimi nga SPAK për dekonspirim të një operacioni ku prokurorët e SPAK i sekuestruan edhe telefonin. Dalimi tek zhvillimet ekonomike, ndonë se kryeministri Rama kishte njoftuar se do të niste rivlerësimi i pronave me normë të ulur në muajnë shtator, por kjo nuk ndodhi, madje ky proces mund të mos nisë edhe këtë vit, pasi si fillim duhet të publikohen çmimet e reja të referencës dhe në zonat bregdetare. Ndërkohë tregu i shitblerjeve të pronave ka ngecur për shkak të kësaj procedure. Do të hedhemi pas hyrimeve dhe sa përket zhvillimeve nga Kosova, ku presidenti Osmani, kryeministri Kurti dhe ministrja Gërvalla patën dhjetra takime të njoftuara në Shtetet e Bashkuara. Njohësit politik në Prishtinë thonë se kërkesat ndaj Kosovës
mbeten ato që lidhen me aksionet në veri dhe zbatimin e marrëveshjeve me Serbinë. Nga Shëbaja, kryeministri Kurti i bëri thirrje Shëbaz dhe Bashkimit Evropian të shkëpusin Serbinë nga ndikimi i Putin si dhe Miloševićit. Sipas Kurtit, Kosova përballet me një luftë hibride, por Serbia e ka humbur betejën me strukturat paralele në veri. Jemi të sigurt, thot Kurti, edhe pse Serbia nuk e hiq dorë nga sjellja agresive. Zhvillime edhe të rëndësishme sa i përket edhe atyre që ndodhin në lindjen e mesme, ku ushtria izraelite tashmë ka hyrë në territorin e Libanit. Janë mediat amerikane që e konfirmojnë një gjë të tillë. Sekretari amerikan i shtetit ka dhënë një paralajmërim të fortë për Iranin që të mos ndërhyjë në këtë konflikt. Sakaq nën kryetari i Hezbollahut është deklaruar i gatshëm për të përballur me ushtrinë e Izraelit. Zhvillime të rëndësishme edhe sa i përket luftës Ukrainë-Rusia, aty ku e ardhmja e Ukrainës duket e zymt. Situata në vijën e parë të frontit me Rusinë është tepër e vështirë. Alarmin e ka ngritur vetë presidenti Zelenski në një reagim në Telegram. Rusia nga ana e saj ka dhënë të gjitha kompetencat Ministrisë së Mbrojtjes për aktivizimin e arsenalit bërthamor. Aleksej Navalni ka vdekur si pasojë një helmimi, faktet e reja janë bërë publike nga mediat e njohura ndërkombëtare, të cilat hedhin poshtë versionin zyrtar, sipas të cilit kritiku më i ashpër i Kremlinit vdiq për shkaqe natyrale. Dosja përmban dhe një dëshmi të një mjeku i cili konkludon se kemi të bëjmë me një helmim. Situatë e vështirë sa i përket përmbytjeve në Amerikë, ku më shumë se 105 persona kanë humbur jetën në disa shtete të Amerikës, pasi uragani Helena solli përmbytje dhe shkatrime. Bilanci tragjik mund të përkeqësohet pasi mijëra njerëz janë shpallur të zhdukur. Hedhim një vështrim edhe sa i përket medjave të shkruara për atë se çfarë është raportuar gjatë orëve të fundit. Nisim me Java News. Kaosi në parlament, grupi i partisë socialiste kërkon marrjen e masës disiplinore për 24 deputet të partisë demokratike. Saljani nuk është me deputet, Spiropali të njoftohet KQZ për vakancën e mandatit. U vra në një atentat në Tiranë, gazmen bardhi ankohet në SPAK, jam shantazhuar në Cinjal nga mbreti Zog, është një aplikacion ku vetë gazmen bardhi ka njoftuar se ka pasur shantazhime. Ecim një tjetër zhvillim. 86 viktima u mbytën në det, trondit ish gardist i Laçi, Berisha, shkaktari tragjedisë Otrantos, i dhanë sinjal Italisë se po shkonin bandat. Dalimi tek reporter Pikal, pas një periudhe paqe të shkurtër ku vendi rikthehet sërish tension dhe arend tensioni sa i përket zhvillimeve të fundit që ndodhin nga oborri i parlamentit. Një tjetër zhvillim po tek reporter, abuzime me fondet e rindërtimit në Rogozhin, janë 5 zyrtarë cilët janë marrë nën akuzë. Dalimi tashmë tek panorama, Flamur Noka u përplas me deputetin Koçi, deputeti i Partisë Socialiste, veprimet të cilat janë njësuar si një veprime guerrile, ndiqni edhe deklaratën e plotë që ka dhënë deputeti i Partisë Socialiste. Gazmend Bardhi përfundon në spital me plagë në këmbë. Çfarë ndodhi me kreun e grupit parlamentar pas tensioneve në Kumbën? Poltoria duket se ka dëmtuar gjatë rënjes deputetin. Projektet e dhëndrit të Donald Trump, shteti amerikan nis hetimet sa i përket lidhjes nëse ka mbis serbe dhe shqiptarëve sa i përket investimit që do të kryhet. Një tjetër zhvillim tek panorama, Shqipërisi duhet të konsolidojë reformën në drejtësi, mesazhi i ambasadorit të Bashkimit Evropian. Lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar është përparësisht sa i përket procesit të integrimit të Shqipërisë. Ndalimi tashmë tek monitor, familjet shqiptare harxuan 117 milion euro për biletat e avionit, është një rritje kjo me të paktën 55% në rang vjetor. Kreditet dhëna nga institucionet financiare jo banka kalojnë kufirin afërsisht 600 milion euro. Një tjetër zhvillim, turizmi dhe vapa shtojnë aksidentet sa i përket le themi aksidenteve rrugore me të paktën 48% për muaj ngushtë. Tani tek Kosova pres, 2 vite nga aplikimi për antarësimin në Bashkimin Evropian, qeveria thot se Kosovës po i bëhet padrejtësi. Besnik Tahiri, çfarë qeverie duhet të jetë ajo e cila guxon të dështojë në ekzekutimin e pagave, është ky reagimi i kreut të grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Ndërkohë, Sindikata e Bashkuar për Arsimin dhe Shkencën dhe Kulturën ka depozituar një peticion në Kuvendin e Kosovës sa i përket pensioneve të cilat ata marrin në fund të punës së tyre. Ishin këto zhvillimet kryesore, vijonin ndiqni aty CNN.
Bukur shumë. Tani do të shojmë tek Angela Celibashi, zonja dhe zotrin, sepse ta mëngjërashët, për si bie e bie kështu. Ne ka premtuar ca kuriozitete interesante për ata që punojnë, shkruajnë, vizatojnë, i bëjnë gjitha me dorën. E majt, unë njoh shumë prej tyre, Olona. Një vërtet, unë tani që po mendoj, jo dhaj shumë, por shikoja disa emra që mbase pak më boni komentojmë dhe me Angela. Atëherë, Angela, çfarë thon faktet, çfarë ke googëlluar, çfarë ke parë, çfarë ke dëgjuar? Jam fakte interesante në fakt, po gjithsesi do ta nisem me një pyetje për juve, si quhen ata që përdorin dorën e djathtë nëse të majtë? Tani në jargon quhen sallaksa, kështu i quhen. Jo, të majtë quhen kështu, pa ata që përdorin të djathtë? Të djathtë. Djathista. Djathista. Djathtak. Djathtak. Në fakt e mësova dje, dhe tek sa ishte duke mësova, duke lexuar më shumë për mëngjarashët. Dhe janë disa fakte interesante, në fakt, që unë do të doja t'i përmendja. Janë rreth 5-10% e popullsisë të cilët janë mëngjarash. Ata janë 3 herë më të prirur për të bërë alkoolist. Gjithashtu një fakt tjetër interesant është se mëngjarashët e përdorin më shumë anën e djathtë të trurit, çka lidhet më pas edhe me zhvillimin e tyre në fusha të caktuara. Dhe një tjetër fakt interesant është se mëngjarashët e arrin pubertetin rreth 4 deri në 5 muaj më vonë se të tjerët. Gjithashtu mëngjarashët janë shumë të mirë në baseball, në tenis, në not dhe në box. Edhe në voleybol, ta konfirmoj unë, Angela. Okej, rregull, do ta shtojmë këtë listë. 40% e lojtarëve më të mirë të tenisit janë mëngjarash. Tani, për emrat, me që përmendja Ulona, kam lexuar disa dhe t'i komentojmë. 4 prej 7 presidentëve të fundit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës janë mëngjarash. Mund të përmendim Obamën për shembull. Po, Obama, po. Dhe tjetër fakt interesant është se mëngjarashët që përfundojnë universitetin kanë 26% mundësi më shumë se të tjerët që të bëhen më të pasur. Gjithashtu, gratë të cilat mbesin 7 zanë gjatë moshës 40 vjeçare kanë 128% mundësi që të lindin një fëmijë mëngjarash. Gjithashtu, mëngjarashët janë më të mirë në matematikë, në arkitekturë, ndërsa djathtakët janë më shumë mëngjarashët krahasuar me ata cilët përdorin dorën e djathtë, janë persona të cilët janë më shumë të prirur që të kenë komunikim më të mirë, të flasin më shumë, pra kanë të zhvilluar këtë shkencën e komunikimit, të themi. Por cilat janë zbulimet, kërkimet që janë bërë pikërisht për personat të cilët përdorin dorën e majtë dhe pse janë quajtur të tillë? Në fakt, unë doja ta nisja nga studimet që janë kryer nga fosilet e njerëzve 1.8 milion vjet më parë dhe rezulton se edhe para kaq vitesh njerëzit kanë qenë të prirur të zgjidhin më shumë dorën e djathtë. Por si është bërë e mundur në arritjen e këtij përfundimi? Nga studimet të cilat janë bërë nga fosilet, megjithse gjymtyrët kanë qenë të dëmtuar pjesërisht apo mund themi plotësisht dhe e kam patur thuajse të pamundur dhe shumë të vështirë për të realizuar studimin e tyre. Pikërisht këta studiues janë nisur nga goja, nga dhëmbët, nga nofulla. Pra në rast se këto fosile kanë patur më të konsumuar pjesën e djathtë apo të majtë të dhëmbëve, do të thotë që kanë qenë të majtë, përdorin dorën e majtë apo të djathtë, dhe kjo lidhet pikërisht me konsumimin e ushqimit të mishit kryesisht. Pra, nëse e kanë tërhequr më shumë majtas, djathtas apo majtas ushqimin e tyre, e pikërisht nga këto studime rezultoi se pikërisht 1.8 milion vjet më parë kanë qënë dhe kanë përzjedhë më shumë dorën e djathtë. No, nuk e djeshë ndikon të kjo, nga cila pjesë e gojës ti për ty pushimin. Me sa duket... Se më shumë që jam e djathën, këte nga e djatha për ty. Po, është një është instiktive, kështu do me prohet. Dhe gjithashtu është parë që, do më thënë, është dashu që të largohen akoma edhe më shumë tek njerëzit, sa i përket që prej kohës kur kanë zbritur si tuash nga pema, në rase do t'i referohemi gjithmonë shkencës për evoluimin e njeriut. Pra, që në atë periudhë, të paktën nga studimet që janë kryer, megjithëse këto janë përfundimtare, po të paktën rezultatet e këtyre studimeve të para tregojnë se majmuni kur ecën me të katërta e gjymtyrët nuk ka asnjë lloj tendence për të anuar majtas apo djathtas, dhe kjo është e vështirë për ta bërë dallimin nëse një kafsh mund të themi është mëngjarash apo djathtak. Por në momentin që çohet me dy këmbë, pra me dy gjymtyr, atëherë mund të ketë një anim majtas apo djathtas. E pikërisht nga këto studime, nga këto vëzhgime, ka dalë që në momentin që të themi kështu zbritën nga pema dhe filloi evoluimi, ka patur një anim më shumë nga ana e djathtë e trupit, dhe përdorimi i dorës së djathtë ka qenë i hershëm, shumë i hershëm. Gjithashtu mund të themi
që kjo lidhet ose mund të konsiderohet, është konsideruar gjithmonë edhe si dora e gabuar, lidhet me fen, kryesisht sepse të paktën në Kur'an thuhet që faljet apo ritet e larjes faljes kryhen me dorën e djathtë dhe prandaj e majta konsiderohet ndryshe si dora e gabuar. Dora po gjithashtu katët. Nëse do ndalemi po, gjithashtu nëse do ndalemi edhe tek të krishterët, ndarja e madhe apo gjykimi i madh nëse do shkojmë në ferr apo në parajs, thuhet që të mirët do shkojnë në kraun e djathtë të Krishtit, ndoshta të ata të cilët nuk kanë bërë mirë do zbresin poshtë në të majtën. Pra lidhet shumë edhe me fen. Por gjithsesi në fakt këto janë vetëm si të thuash pretendime dhe nuk mund të konsiderohet domosdoshmërisht dora e majtë për shkrim apo për konsumim ushqimi apo për gjitha aktivitetet e tjera si dorë e gabuar. Un kujtoj që kur kemi qenë të vegjël, nëse dikush në klasën tonë përdorte dorën e majtë, konsiderohej si gabim dhe duhet që të bëhet çmosja, ai të ndryshonte kraunën drejtë me dorën e djathtë. Me gjithmonë ata mëngjeraset që pjesa këtu e pëllëmbës i bëjmë me shkumës e fshinin atë që shkruani gjithkohon, e merrin me vete. Në fakt, Angela, po shikoja pak, sepse vërtet u bëra dhe unë kurioztare, përveç Barack Obamës, imagjinoni çfarë emra është të mëdhenj kemi më ngjërash, është ky fakt apo rastësi, këtu nuk e di, po përveç Barack Obamës, po lexoj Bill Gates ka qenë më ngjërash. Oprah Winfrey gjithashtu është më ngjërashe. Kemi tjetër, Napoleon Bonaparte është ka qenë më ngjërash, Leonardo da Vinci gjithashtu, Marie Curie, Beethoveni, po Aristoteli, edhe Jimi Hendrix. Nga muzika jo thjesht imagjinoni se që kanë shumë, nuk është se janë dhe kaq në minoranë. Atë që thoshte Angela, sigurisht që bazohen më shumë në mite, po edhe ne kemi dëgjuar më shumë shpreh të tipit mos më jep dorën e majtë, më jep të djathtën se nuk po më respekton kur më jep të majtën. Janë disa, ose kur themi për shembull krahu i djathtë i. Fiks, po, që do ai më i besuari, po. Por ajo që unë do doja të ndalesha pak është se si ka mundësi që unë azën e vendosin me dorën e majtë? Nëse kjo është dora e gabuar. Nuk e din. Do ka të bëjë me zemrën, ndoshta e majta, zemra, dashuria. Tani mund ta marrim se mund po. Ndoshta. Mund ta analizojmë në kuptimin që a është martesa gabim? A, Angela, mos na fut në për këto. Në për këto. Ose tjetra. Ose tjetra. Mund të themi që lidhet me kraunën e zemrës. E pra, këtë mendoj edhe unë. Edhe unë këtë mendoj. Kjo mund të jetë ngarsi. Ose tjetër, për të zbutur, më thonë za ligësinë e dorës së majtë, e kanë bërë që okay, ta zbusin pak me dashuri dhe ti vendosin. Mund të jetë edhe kjo. Por morali është ajo që thua ti Angela është që nuk duhet hequr unë azafare, ëh, që të bish rat. Ja, ja. Jo, nuk jam tek ajo. Thjesht po mundem të kuptoj pse në dorën e majtë. Mirë, dakord. Mirë, shumë fakt interesante këto për mëngjarashët, sepse edhe i dim edhe nuk i dim, shkenca pastaj bën të vetën natyrisht, por që shumë na kanë dhënë disa mëngjarash për këto fakte. I përshëndesim, ju përshëndesim. Dakord, Angela, faleminderit, fund të mbar. Mirë, tani do shkëputemi për pak dhe më pas do të kemi një hapësirë të gjatë dedikuar edhe pensionistëve, jo vetëm se sot është dita botërore e tyre, por edhe uritën paksa edhe pensionet në fund. Me 700 do të shohim po si arrin 450 ca në fshatë. Diçka e tillë. Pas pak.
ndryshim tek noti për rajonin. Mjaft freskët mëngjesi i sotëm në rajon, megjithatë të rikujtojmë të gjithë ata që s'na kanë ndjekur, mëngjesi i sotëm në territorin shqiptar është mjaft i freskët. Do duhet me patjetër të paktën një xhaketë. I rikthehemi motit në rajon, kthjellimet e vranësia kalimtare në të gjithë rajonin e Ballkanit, edhe në Kosovë, Maqedoni dhe Malin e Zi. Kemi kthjellimet e vranësira kalimtare. Vranësia do të bëhen të dukshme gjatë pjesës së dytë të ditës së sotme, kryesisht në zonat jugore dhe më së shumti në Bregdetin Malazez, ndërsa pjesa më e madhe e zonës malore do të jetë me kthjellime. E njëjta situatë për Republikën e Kosovës, ku kemi kthjellimet e vranësira kalimtare gjatë pjesës së parë të ditës, kryesisht në zonat jugore dhe në Perëndim, ndërsa Veriu dhe Verilindja e Kosovës mbeten gjatë gjithë ditës së sotme me diell, edhe Maqedonia e Veriut në zonat jugore, por edhe në linjë do të ketë kryesisht kthjellime. Vranësirat do të jenë të lehta dhe kalimtare nga mesdita dhe gjatë pasdites, sigurisht që vijojnë dhe gjatë natës kryesisht në zonat veriore dhe në Veri Perëndim. Për sa i përket vlerave termike, ka një rënje të lehtë të temperaturave të mëngjesit, por një rritje në orët e mesditës dhe konkretisht sot në mëngjes në Malin e Zi. Termometri ka zbritur në 0 gradë në zonat e thella malore. Edhe moti është i kthjellët, por mëngjesi i sotëm ka zbritur në 0 në zonat mjaft të thella malore. Në orët e mesditës, por në këtë zonë ne presim një maksimum rreth 15 gradë Celsius, ndërsa pjesa më e madhe e Malit të Zi luhatet në vlera termike nga 10-11 në Bregdet gjatë orëve të para të ditës deri në 23 gradë Celsius, maksimumi i ditës së sotme. Për sa i përket Kosovës, kemi një vlerë minimale rreth 3 gradë në veri të Kosovës, maksimumet përgjithsisht 17 gradë Celsius, megjithatë në veri kemi një maksimum jo më shumë se 14 gradë në mesditën e sotme dhe shumë pra 20 gradë presim zonën e Prizrenit sot në Kosovë gjatë orës 1:30 të mesditës, ku pritet dhe maksimumi i nxehtësisë në Kosovë. Për sa i përket Maqedonisë së Veriut, orët e para të ditës luhaten në vlera termike nga 3 Struga dhe Ori deri në 9 gradë më në brendësi të Maqedonisë, sikundër edhe në zonat jugore shumë pranë 10-11 gradë është minimumi i ditës së sotme. Në orët e mesditës kemi një rritje me 1-2 gradë, kemi vlera rreth 16-17 gradë përgjithsisht në zonat perëndimore të Maqedonisë, ndërsa gjysma lindore do të ketë temperatura nga 20 deri shumë pranë 22 gradëve. Mjaft freskët mëngjesin e sotëm, theksojmë që në Malin e Zi termometri ka zbritur në 0 gradë në mëngjesin e sotëm në zonat e thella në kufi me Kosovën. Ky është informacioni për rajonin, do jemi sërish së bashku pas gati 30 minutash me një informacion më afatgjat për territorin shqiptar. Sot Shqipëria luhatet në vlera termike nga 5 vlerë më ulët në zonat e thella në veri, maksimumi do të ngjitet në 26-27 gradë Celsius. Okay, është momenti tani të flasim për ekonomi, zonja dhe zotrin, është data 1 tetor, ditë e shënuar për shumë pensionistë, Aulona. E vërtet, sepse sa do pak, por do të ndjejë një rritje të pensioneve të tyre, sepse fillon nga dita, nga data e sotme dhe indeksimi i pensioneve, do të shikojmë sa do të rriten qoftë në fshat apo dhe në qytet. Do të jemi me gazetaren tonë Marinela Lina, e cila gjithmonë na ndihmon për të kuptuar këtë tema, por nuk ka ardhur vetëm Marilena, është bashkë me Vladimir Dushnikun, i cili është një pensionist, për t'na treguar ai përvojën e tij dhe çfarë do të thotë jetosh me si pensionist në vendin tonë që të tërë e dim që është një mision jo dhe aq i lehtë. Edhe mirë se erdhesh, ne si do të kemi këtë ditë. Marilena, ta fillojmë bashkë. Sa do të rriten aktualisht, pra bazuar nga indeksimi i pensioneve, duke filluar nga data 1 tetor, pensionet në vendin tonë? Mesatarisht, pensionistët të cilët jetojnë në këto qytete do të marrin një shtesë në pensionin e tyre në fund të muajit për rreth 548 lek për këta që jetojnë në qytet, ndërsa për pensionistët në fshat do të marrin një vlerë prej 453 lek. Ju lutem më lejoni ta theksoj edhe njëherë, 748 lek është për pensionistët në qytet. Ndjes, e cila në total në xhepin e tyre kur të shkojnë të marrin këto lek do jetë rreth 189 lek për këta, dhe më thënë, 18.900 lek për këta pensionistë të cilët jetojnë në qytet dhe për rreth 11.500 lek për këta pensionistë të cilët jetojnë në fshat. Një diferencë e vogël e cila krahasuar me një vit më parë, pati një indeksim 4.1% dhe kështu është përkthyer për xhepat e qytetarëve, duke filluar nga 1 tetori, do kenë pra këtë plus 500 lekshin dhe këtë plus 750 lekshin.
Dhe janë 791.000 pensionistë në të gjithë Shqipërinë që do të përfitojnë dhe për 3 muajt e fundit të buxhetit do t'i kushtojnë pra buxhetit të qeverisë rreth 17 milionë euro sipas edhe deklaratës që bëri edhe ministri Gonxha kur tha se ky indeksim u vulos edhe nga Këshilli i ministrave. Por çfarë do të ketë edhe për këta pensionistë teksa po marrin kanë një motivim vetë të sotme për të marrë pak më shumë lek në xhepat e tyre. Që do e shohim që a vërtet justifikon disi shpenzimet që kanë ky 7500 lekë apo 5500 lekë. Janë pak edhe me një mendje mund të themi më shumë për muajt më tej me një mendje më pozitive për sa i përket edhe fund vitit. Sepse ky bonus i cili ka qenë 5000 lekë më përpara, u tha edhe vetë nga ministri që do jetë disi më shumë. Më përpara thuhej ky 5000 lekë i fund vitit nuk më del të blej as gjysmë gjeli. Ndërsa këtë vit mund të ketë një ndryshim disi më shumë. Po nëse bëjmë edhe një nëse bëjmë dhe një krahasim se si është bërë ky indeksim një vit më parë dhe se si qëndron aktualisht, kujtojmë që një vit më parë u bën rreth dy indeksime të tilla, që dolën në një total prej 8% 9%, por duke marrë krahasysh, duke marrë parasysh që si qëndroi pikërisht për të njëjtën periudhë, ka qenë diku pak më shumë, por jo por jo në një diferencë shumë e lartë. Zoti Dushniko, u shoh që e keni ardhur atje edhe me materialet përgatitura që kanë përshtytjen, keni shumë për të thënë edhe në momentin që do t'i jepet mundësia për të ndarë ato shqetësime që ju keni. Fillimisht ta nis nga rritja ose më saktë le ta nisim nga vështirësitë e një pensionisti këtu në vendin tonë. Ju jetoni në qytet? Po, në Tiranë. Që do të përfitoni 748 lekë. Rritje për 748 lekë. Momentin e parë që ju mësoni për këtë zhvillim të ri, për këtë rritje minimale, çfarë ndjesie keni? Propaganda qeveritare, po dhe mediatike, në shërbim të tyre, sot besoj se do të quajnë ditë të lumtur për pensionistët, këtë rritjen e indeksimit. Kurse unë, po e them me bindje, që rrallë do ketë pensionistë që këtë nuk do të quajnë ditë turpi për qeverinë shqiptare. Ky indeksim është i turpshëm, nuk është real, që të regon një përbuzje dhe një trajtim prej arobi lufte që i bëhet pensionistëve. Këtyre njerëzve që në 90-ën të gjithë pasurit kontare mbi tokë e nën tokë janë djersa dhe mundi dhe gjaku i këtyre pensionistëve. Dhe këta trajtohen si kur janë njerëz pa as një loj vlere. Këta që janë sot në qeveri apo që ka qenë gjatë 34 vjetëve janë bitanë. Po na tregojnë, na trajtojnë neve sikur t'jemi neve na ka hedhur në rrugë. Pensionet nuk rregullohen, mirëqenia me një dinjitet e jetës të pensionistit nuk rregullohet as me indeksimin dhe as me rritjen që këta nuk e zëngojnë. Pensionet kanë nevojë për një reformë totale. Më lejoni ta lexoj që mos le asin gjë pa thënë. Po, shkurtimisht që edhe ne të kuptojmë edhe më mirë. Sot në 1 tetor, 790.000 pensionistë shqiptar, qeveria Rama ua ka indeksuar pensionin mujor 4.1%. Nëse me këtë koeficient do të indeksoheshin pensionet në çdo vend të zhvilluar demokratik, si në SBA, në BE, Kanada e tjerë, me siguri që nuk do kundështonte njëri. Por në Shqipëri ai përdoret vetëm për propagandë, sepse pensionistët europian, por dhe media europiane e tjerë nuk e dinë se sa skandaloze janë pensionet këtu. Ndaj edhe ky koeficient prej 4.1% u duket mjaft i lartë, ndaj heshtin. Këtë gjë e shfrytëzon me mjeshtri kryeministri Rama, sepse këtij jo vetëm që nuk i dhimbën pensionistët shqiptar, po ai i urren ata. Koeficienti i indeksimit nuk ka asnjë vlerë në masën e pensioneve, sa do i lartë jetë ai, qoftë edhe 50% e jo më 4.1%, kur vetë masa pensionit është mirane, me gjitha të qeveria i bëri një propagandë mashtruse prej disa muajsh. Por dhe me këtë koeficient, qeveria Rama në ka mashtruar duke falsifikuar atë paturpsisht në bashkëpunim me Instatin dhe Bankën e Shqipërisë. Këtë krim financiar e dënoncoj botërisht në dhjetor të vitit kaluar edhe FMN-ja, kur akuzoj qeverinë Rama se po luan një loj mashtruse me shifrën e inflacionit, duke fshehur shifrën e lartë që është faktikisht
që sipas tregut duhet të indeksoheshin 2 herë në vit nga 10 deri në 12%. Ja, ta mbajmë këtu zoti Dushniku. Shoh që jeni shumë i revoltuar, edhe e keni konkretisht me këtë me këtë qeveri. Pse ndodh kjo? Ndodh vetëm për shkak të këtij indeksi të pensioneve që ka ardhur së fundi apo është në total për gjithë trajtimin që kanë pensionistët vitet e fundit? Është bër kriminal nga të gjitha qeveritë. Po pa asnjë lloj përjashtimi. Do ta shpjegoj pse përdorni këto terma. Po ja, do ta shpjegoj. Do jap argumenta. Do të thotë kemi kohë që ti lexojmë ndoshta të gjitha, po ti ta përmbledhim me ta bëjmë ato që edhe të kuptojnë edhe teleshikuesit. Ndoshta ne morëm felbin e asaj që ju do të thoni zoti. Nëse shtet me këtë ky vetë fillimi. E dim, po nuk është kryesorja, nuk i shqetëson këta a pensionistë. Nuk është cili është shqetësimi kryesor. Shqetësimi kryesor është sepse pensionet në Shqipëri janë llogaritur dhe janë gjykuar si në të gjithë vendet e lindjes apo edhe të vendeve të tjera zhvilluara. Veçoria e pensioneve në Shqipëri është ndryshe nga të gjithë vendet e botës. Pse? Sepse vërtet në lindje u ndryshua sistemi. Edhe u kalua nga një sistem diktatorial komunist në sistem kapitalist. Por këtu ndryshe nga të gjithë vendet e tjera, këtu u shkatrua çdo gjë. Këtu u shkatrua ekonomia. Pasojë kombëtare u shkatrua. U zhdukën dokumentat. Ata që ka qenë në kooperativa bujqësore apo edhe të punësuar në shtetë nuk u gjenë në dokumentat edhe sot atyre nuk u njihen vitet e punës për fitim pensioni. Dhe kjo është fatkeqësi e madhe, po këto nuk është faj pensionistëve, është faj qeveritarëve, duhet t'i japin ata llogari. Tjetër, tani, mbas saj, edhe FMN-ja, edhe Banka Botërore e ka akuzuar qeverinë këto 4-5 vjet të fundit se 50% e bizneseve në Shqipëri janë informale. Pra për mira të punësuar nuk u derdhën as kontributeve sigurimi shoqërore, as shëndetësore. Pra këtyre nuk u njihen as vitet e punës. Që do të shkonin pastaj tek pensione. Po ja bëjmë pak pjesën e Marinës se njihen më mirë këto detaje. Edhe nëse ne bëjmë edhe një që ta konkretizojmë pak së bashku. Pa ju ndërhyr në atë masën tuaj personale që ju mirni në fund të muaj, po nëse bëm një përllogaritje. Ju së bashku me bashkëshortën tuaj, në një total, sa do ju shkonte ajo masa e pensionit në total për të dy së bashku? 14.000 lekë. Për të dy së bashku, në qytet, sepse supozohet që në qytet një pension, një pensionist merr rreth 183.000 lekë. Sigon. Po e themi në të vjetra. Mfal. Unë nuk duhet ta trajtoj problemin teknikisht. Jo, thjesht po e bëjmë pak më konkret për çfarë. Sepse do dalë një total e duhet të sa i nevojitet një pensionist. Më konkretisht. Se sa e kuptojnë pensionistët, po dhe qeveritarët, se çfarë padrejtie edhe çfarë trajtimi mizor i kanë bërë pensioneve, nuk ka ku dvejme. Ne kemi diskutuar në fakt vazhdimisht nga java në javë së bashka dhe krizë, por bëjmë edhe një totale për një pensionist, duke marrë këtë pension mesatar, pra për një çift pensionistësh që jetojnë në qytet, duke marrë pensionin mesatar në qytet, por duke parë se si ndikon për një çift pensionistësh, dhe rezulton se duhet të marrin një total 44.000 lekë në muaj, por konkretisht marrin një total prej 32.000 lekësh në muaj. Dhe është ajo diferenca që mund të themi rreth 12.000 lekë që një pensionist duhet ta kishte minimalisht shtes në pensionin e tij ujor, që të justifikonte disi, të themi, dhe ilaçet që pensionistët thonë që nuk na dalin lekët për të bler ilaçet si fillim dhe më pas ne të kalojmë tek shpenzimet tona të tjera, siç mund të jenë pensionist që mund të jenë me qira, pensionist të cilët nuk ja dalin dot edhe të ushqehen në fund të muajit dhe detyrimisht mbajnë sy tek fëmijët e tyre në emigrim që ne i kemi përmendur nga javë në javë vazhdimisht. Apo dhe shpenzimet e tjera që mund të kenë ujë, drita, të cilat nuk janë të pakta. Pensionistët edhe sot paguajnë një taksë arsimi edhe pse nuk duhet ta paguajnë. Ja vlen ta theksojmë edhe këtë gjë, të cilat shkojnë në barrën e një pensionisti, tërhiqen nga kjo pagesë mujore të cilat ata kanë. Pavarësisht se është një masë e vogël, disa mund të shkojnë me një motivim sot për nga ana tjetër, disa të tjerë thonë po mua si do më dalë ky pension që është një masë që unë nuk di çfarë do paguaj, të paguaj ilaçet me 7500 lekë? Qartë, edhe revolta e zonë të shmiku është e kuptushme. Është e kuptushme në momentin që këto para në fakt nuk dalin për nevojat më bazike të jetës. E jo më, ne kemi arruar të flasim, zotë Dushniku, për dion qefe, gjëra që një pensionist mund bëj për të argëtuar në kohën e tij lirë. Shiko, këto janë vogëlsira në hallet e pensionistëve. Të marim shëndetësin. 90% e analizave
e ilaçeve, e shtrimeve spital, e tjerë, tjerë, në shëndetësi, personistët i paguajnë nga xhepi, sepse qeveria nuk i mulon. Bile dhe ato ilaçe që na japin, që na rimbursojnë, ato janë sa për të tallur. Mua më jepet për 2 muaj për tensionin, më jepen aq ilaçe sa kushtojnë 700 lekë vjetra. Për tensionin, që s'ka pensionist që mos vuaj nga tensioni. 700 lekë të vjetra, sepse jepen nga ato të tomdoshit. Janë të diferencuar, nuk është ilaç për të shëruar, po ilaç sa për të rregulluar. Pra, janë shumë nga këto. Po analiza, rezonancë magnetike do bëja unë. Nga muaj maj, në 10 orë ma kanë lënë. Sepse është prishur në spital të qesu u tëja. U shtrova unë, mu blokua veshka. Nga guri. Me 20 temperatura. Shkova me 107-ën të nën Tereza. Jo vetëm që nuk më varën fare. Por nuk asë mu registruan si paraqitur në urgjensë. Po sa pan atë eko në kisha bërë të privati, të një mjek i tyre që punon po aty në spital, ata i kanë darë sferet e influencës, se kush dhe i marri pare dhe rushetit. Pra, le të themi që problemet shëndetësore janë ato që mbajnë kohën kërësore, të një pensionistit sa të pak të. Unë e zgjidha problemin privatisht me një mjek të spitalit, po privatisht në klinikë e tia. Dhe gjithsej, në gjithë shëbimet, unë kam paguar 2 milion lekë. Dhe ajo që është me e tushme, ajo është kur më ngjitën e katën e tretat katërt të urologjia edhe më shtrinë në shtratë, po rrugës në koridore pashtë ishin plot sala me aparatura të mulluar plasmas, akull të reja, kuptohet nga tendret e koncesionet që bëjnë ta, se këta vdesin për koncesionet. Dhe kur më shtrinë në shtratë, më thanë, ku e ke tubin që do më vini për të shkarkuar veshkën, që atë tubi i thashun. Po tu ta kishe bler vetë, tha, se pavioni s'ka. Pra, gjitha do miliarda... Jam i bindur, zëtë të siku që po të hapim të temën me donatë zhuar kushtetisë sa programe. E kam lafi, janë këto ato shqesuse, se ne nuk është punë se duham mish e raki për ditë. Ilaqet janë ato, po se shvetë ilaqet, po shërbimet. Shport, do thot aji, që është kjo shport? Kjo është shport, kjo është për të talur. Êshtë i qeska me pjera që i hidhe një qeni për të ngrenë të pjera. Nuk është mjaftushëm ajo që është brenda shportës, apo jo? Pa jo, është këndar për të përbaluar një jetesë normale. Unë më prishet levatrice. Ja, në timi këtu Marilia, qëfar përmban shporta në fakt për pensionistët? Në fakt, është për një logaritje edhe fruta perime që një qytetar mund marri, pjesa e bukës, diçka e logaritur edhe përsa i përket pjesës ilaçeve. Pra është një total që përmbledh muajin e një pensionisti, jo të një pensionisti, por të një qytetari. Dhe bëhet ai indeksimi i inflacionit që ndikon kryesisht edhe për matjen për të ndryshimit tek pensionet. Nuk është asnjëherë mjaftueshëm sa po kuptojmë. Që duhet të rishikuar sepse është skema e vjetër, dhe më thënë metoda e vjetër për logaritjes së shportës bazë, por që është marë parasysh edhe kur të ndryshoj kjo skem e pensioneve, do jetë një total që do ndryshoj edhe për logaritja e shportës së qytetarëve. Kjo rritje që i bëhet pensioneve tani me këtë indeksin e famshëm që fillon nga 1 tetori, do tjetë rritja vetme që do tjetë brenda viti 2024? Për brenda viti 2024, pra i bje dhe në fund të 10-torit, është rritja vetme që, si që thamë, do kushtore 17 milion euro për gjithë pensionistët. Ka është 4.1%, për me ndohet që edhe nga fillimi i vitit që vjenë në 2025, mund të ketë një indeksim tjetër, diçka që mund të shkoj si që kemi parë nga muaj prill apo nga muaj maj. Dhe flitet paka shumë po në të njëjtat shifra? Zakonisht në të njëjtat shifra, sepse merret parasysh se si ka qenë inflacioni gjatë një viti për të bërë një përllogaritje prej 1 vjetore, dhe është inflacioni ai që përkthen në fund këtë indeksim, se indeksimi është qartë. Është ndryshimi i çmimeve në kaun e një viti. Detyrimisht kemi një ide, domethënë që sa mund të jetë duke marë këtë llogaritje të inflacionit. Nuk është diçka që qeveria e vendos vetë që do jetë kaq, por është një përllogaritje e një viti. Dhe inflacioni kaq ka qenë gjatë kësaj kohe, por pensionistët mund të jenë të revoltuar për shkak se presin diçka më shumë që me të shumë të drejtë, me të shumë të drejtë. Në ndryshimin e pensioneve, në masën e pensioneve. Po, patjetër, ju çfarë profesioni keni patur? Unë kam qenë ushtarak. Ushtarak. Duket edhe kamëra se si flisni, kështu që keni atë patosin e ushtarakut. Shiko. Populli thotë ka një fjalë popullore. Pyet të vuajturin, jo të diturin. Pensionistët janë të vuajturit. Pra ata duhet të flasin se si e ndjejnë, se si jetojnë. A tepër që tani janë hapur rrugët edhe shikojmë dhe botën.
shikojmë dhe botën. Prandaj unë do të lutja shumë. Ti lexojnë ato që kam shkurtër, se janë dhe profesionistët. Jemi realistë në dimite. Ju lutem, nëse ka një mesazh, ja duke i përmbledhur. Janë këto thelbi, nuk janë këto qindarkat. Se edhe këto që thotë zonja që mesatarja, pensionet e tjerë, kjo është loj, është propagandë. Nuk ka mesatare. Mesatare i duhet propagandës. Kurse mua në xhep, mos më hyn në xhep mesatarja. Mua më hyn sa lek marrun. Le ta shfrytëzoj maksimalisht kohën, duke qenë se jemi në fund. Tani flitet vetëm për indeksime, për rritje sfidet fare, por asa njëra, as tjetra, unë mendoj se nuk kanë asnjë vlerë për pensionet. Pensionet ka vlerë masa fillestare e pensionit. Çfarë do të propozoni ti? Ja, unë do propozoja. Flitet për reforma në pensione. Të gjitha janë propagandë, mashtrime. Asnjë s'është bërë reformë. Qoftë kjo e fundit që ishte ministër Erion Veliaj. Rritë vetëm atë sasinë maksimale të pensionit për të derdhur kontributet. Po mua nuk mund të rrit pensioni. Nuk mund rrit pensioni, as mua as kujt tjetër. Kjo është një propagandë. Pra këto reforma janë falso. Dhe tani thon Banka Botërore, FMN po bashkëpunojnë për të bërë reformë. Kush është kjo reformë? S'ka thënë asnjë gjë se kush hyn në këtë reformë? Janë vetëm probleme teknike. Problemet e reformës të pensione janë probleme politike. Të gjithë të mangësit që thashun, dokumentacioni i kooperativë bujqësore, i ndërmarrjet e tjera, po edhe këtyre viteve që janë njerëzit pa punë, nuk është faj i pensionistave që janë pa punë, se shkatrimin e uzina, fabrika, kombinate, ara, fabrika e këtyre kooperativet, nuk është faj nuk i joni. Por edhe këto bizneset që janë 50% informale, që nuk derdhe kontributet ata, nuk është faj i pensionistë, i atyre punëtorve, që nuk derdhe kontributet, po është faj qeverisë që është korruptuar, ka administratë korruptuar që nuk kontrolon. Si mendoj unë, se për të gjithë ta, qofë për ata që janë humbur dokumentat, qofë për vitet që janë prishur fabrikat në kombinate, qofë edhe për ta 50% që janë informale, shteti duhet të parabloj me logikën e asaj që përbalon faqetësit natyrore. Se kur prishen, ka dhe regula bota që duhet paguash siguracion ti, pa ma qeveria ndërto palate e tjere, tjere, tjere. Tani edhe kjo, se këtu bëtë fjarë për një mjerim, kemi 34 vjetë pensionist në mes të Evropës që nuk siguron do të bukën e gojës. Pra, kjo duhet një ndërmarje politike. Nuk ka nevoj për Bankën Botërore këtu. Se kur i rriti zoti kryeministër ato rrogat atyre, nuk pyeti Bankën Botërore nga 3 milionë sa lek deputetëve ministrave. Kurse për neve nuk ndërmer një gjë të tillë. Në qartë. Këta janë shumë probleme thelpsore dhe ne vërtet ju respektojmë në gjithçka që ju thoni dhe mënyrën se si e thoni, sepse e ndjeni në kurizin tuaj. Mbase në një emision tjetër që do të jetë i dedikuar për këtë temë, mund të flisni dhe mund të trajtojmë më gjatë, por që gjithsesi ne ju falenderojmë. Faleminderit Marinela, sadopat ngritëm zërin e shumë të tjerëve si ju faleminderit. Dhe mos u mërzisni, gjëra do rregullohen. Okej. Një shkëputje shumë e vogël dhe ne do të mbetemi tek dita e të moshuarve. Do të vazhdojmë të flasim pak për problemet që ata e shoqërojnë, vetëm pas publicitetit.
Po çfarë do të ndodhë me motin për 3 ditët në vijim? Rikujtojmë për ditën e sotme. Mëngjes mjaft i freskët, fillime gjatë gjithë ditës së sotme. Brancia të lidhura dhe kalimtare në pjesën e dytë të ditës. Kushtet e motit, të cilat do të vijojnë dhe gjatë ditës së mërkurë ku presim një rritje të lehtë të temperaturave si në orët e mëngjesit, pra kryesisht në orët e mëngjesit rritja e temperaturave, ashtu edhe në mesditë. Kemi shtim të vranësirëve gjatë ditës së mërkurë, të cilat në orët e parë të sendës sillin prezencë rreshjeve fillimisht në veri perëndim dhe gradualisht edhe në pjesën tjetër të territorit shqiptar, kryesisht rreshje afat shkurtra, në sasi të pakta, në zonat izoluara dhe më së shumti në veri perëndim edhe rrebeshe të ralla. Është dita e premte e cila bën ndryshimin. Presim një stuhi mjaft fuqishme, e cila do të prodhojë rreshje me intensitet mesatar dhe të lartë në të gjithë territorin shqiptar, kryesisht në veri dhe fillimisht në veri perëndim. Ja gjithë ditës së premte, po ashtu në zona qendrore dhe në jug, rreshje më të pakta në jug, por edhe në qendër. Rrebeshje të shpeshta të shiut gjatë ditës së premte, të cilat mbeten prezente, dhe pse më të rrallë dhe më të pakta edhe për të së premtes. Përsa i përket vlerave termike, thamë që mërkura sjell një rritje të temperaturave, rritja vijon e ndjeshme dhe për ditën e njëjtë, ndërsa të premten mëngjesi paraqitet mjaft i ngrohtë, ku termometri minimal shënon rreth 12 gradë në zonat e thella malore, rreth 18-20 gradë Celsius në zonat e ulëta dhe ato bregdetare gjatë orëve të parë të ditës, ndërsa mesdita sjell një rënje me 2 gradë, megjithëse do të kemi prezencë të rreshjeve gjatë gjithë 24 orëshit të së premtes, termometri maksimal mbetet mjaft lart me 28 gradë Celsius, qarkullimi i masave ajrore. Nga jug perëndimi i kontinentit drejt territorit shqiptar, drejt brigjeve të Ballkanit do të bëjë që rrebeshje të shpeshta të kemi shumë pak të njëjtën, por kryesisht gjatë ditës së premte në të gjithë territorin shqiptar. Do të jetë edhe rajoni malizi me rrebeshje të shpeshta gjatë gjithë 24 orëshit, diçka më të rralla do të jenë rrebeshjet për Kosovën, por edhe Maqedoninë e Veriut. Pra presim që të premten të kemi sasi mjaft të larta të rreshjeve në intervale shumë të shkurtra kohore, gjë e cila shton rrezikun për përmbytje afat shkurtra të shkallës lokale. Ky është i gjithë informacioni i motit për dita jonë. Bashk do të shihemi sot në mbrëmje me motin për nesër. Okej, le të jemi sy tani edhe webit A2 CNN. Çoj pak titujt e përditësuar atje, minut pas minuti, çfarë ka në faqen tonë të parë atje. Po, shohim në faqen e parë të A2 CNN dhe lajmi i parë është janë pikërisht sfidat e kreut të ri të NATO-s. Tani më ai ka marrë drejtimin, është Mark Rutte, do ta gjem flasje dhe të përballet me shumë probleme që NATO ka tani më me frontet e luftës që janë hapur gjithandej në mbar botën. Zgjedhjet në Shtetet Bashkuara të Amerikës, sot debati mes kandidatëve për zëvendës presidente. Dhe këtu do të kemi tjetër lajm interesant për të parë përballjen dhe si do të rritë pasaj dhe si do të tikojnë edhe në sondazhet që kanë të bëjnë pikërisht me Trump dhe Harris. Tjetër, Izraeli fillon një operacion toksor kundër Hezbollahut, është ky një tjetër lajm. Ky është në fakt zhvillimi më i rëndësishëm i ditës sotme sa i përket frontit të luftës në Indian e mesme, vazhdon të përhapet atje sipërfaqja ku luftohet. Ka nisur edhe operacioni toksor, që do të thotë shumë tashmë kur atje po futet edhe këmbësoria. Mbetet për t'u parë se çfarë përgjigje do t'japin të gjithë ata që mbështeten nga Irani. Ecim më tej, shohim se si jugu i vendit zgjohet me lëkundje tërmeti, sa ishte magnituda, shohim pak se kjo edhe na intereson, edhe pse në fakt u lajmërua për në Maqedoninë e Veriut që janë ndjerë më shumë, pra por megjithatë pas ka patur në zonën kufitare mes Shqipërisë dhe Greqisë, konkretisht në Çamand të Filatit, janë këto disa tituj, por ecim më tej edhe më tutje, shohim se si djeku vendi ishte në flak dhe në kaos, Partia Socialiste nis mbledhjen e firmave për përjashtimin e 24 deputetëve të Partisë Demokratike. Deputetët e Partisë Demokratike kujtojmë që dogjën dje ka rriget në parlament, ka reaguar edhe balla duke thënë se sa më shumë dhunë prej tyre, aq më shumë vota për ne. Kameleoni Vučić si po i shërben në shau politik për të fuqizuar influencën globale. Dhe një tjetër titull, Serbia agresive si Rusia, Kurti thot se jemi të sigur, por Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian të na ndihmojnë. Deputetët e PD-s i vun flakën karigeve në Kuvend, natyrisht që nuk mund të se si
Mostragonte dhe kryeministri Rama e ka bërë këtë gjë dje. Dhe kujtojmë tjetër, është ka qenë ndoshta edhe nga videot më të transmetuara, jo vetëm në edicionet e lajmeve, por edhe në rrjetet sociale, momenti kur Gazmend Bardhi ka gjuajtur me këmbën e Karigës drejt Spiropalit, që fatmirësisht shpëtoi fal, le të themi, më pëlqeu ai. Patigardia atje ishte shumë i nxori nga situata. Mirë, këto ishin disa nga titujt e A2CNN, më shumë detaje gjeni në brëndësitë faqes, por rikthehemi tek ajo që është dita e sotme. Po flasim shumë për këtë dhe më vjen mirë dhe duhet ta bëjmë dhe jo vetëm sot. Pak më parë kishim një bisedë, le ta themi, deri diku të tensionuar me të drejtë nga ana e pensionistëve në vendin tonë. Dhe është dita botërore e moshuarve sot, në fakt. Duhet flasim shumë për të. E bëjmë gjithmonë sa herë na jepet mundësia për të parë pak se si e gjen kjo ditë brizin e tretë në Shqipëri. Problematikat janë të shumta, nuk është nevoja që nga Olona të fillojmë të numërojmë se sa shumë shqetësime kanë. Dhe për këtë arsye jemi në studio edhe me Mira Pirdenin, e cila është aktiviste e moshuarve. Do të na ndihmoj pak për të parë më nga pranë, më qartë në spektrin e problemeve. Na ishte të rikemi në program. Shëndetë. U bëkoi gjatë në fakt që nuk dëgjohemi dhe nuk shikohemi. Por ju jeni gjithmonë në formë. Në super formë. Ndoshta flasim për pensionistët dhe gjithmonë kemi parasysh ata njerëz të pamundur që ndoshta mbyllen aty në atë vetminë e tyre. Jo. Ka dhe shembull të njerëz aktiv dhe ju jeni një prej tyre, vërtet. Të gjitha punët i bëjmë vetë. Unë tash se po vija për tek juve, se kam shpinë të liceu artistik, edhe takoj një fëmijën time. Thash, unë thash se ka shumë ke liçeni. I thash, unë mi thash e bën e xhiro. Ai tha, jo, tha mirë, tha mora pensionin, tha 7000 lekë, tha më shtuar 7000 lekë. I thash, unë po kthehemi, thash unë çdo 7000 lekë, kthea, thash po flasësh, po ku ti asaj natyrë si bën për shtëpi 7000 lekë. Dhe më shkruan duke qeshur nga mënyra se ta ku pyesin ato për 7000 lekë shumë mirë ata. A mi thash se do blesh çaj ide, thash, a që si ti jam. Është vërtet e flakë. Pensionistët sot në radhë për si pensionin, jo shkon herë se po të shkoj qik më vonë se mërë dot. Po mirë, le të flasim pak për këtë, sepse ne edhim shumë mirë, të tërë edhim, ne pak më herët kishim një shembull të një zotërie pensionist që i cili me të drejt ishte i irrituar. Një shushtarak, po, shumë për pensionin, irrituar. Me shumë të drejt, sepse ne kemi familjar vet, kush ka gjyshrit, kush ka njerës të afert, dhe i shikojmë se sa e vështirë është që të jetosh me dignitet si pensionist në Shqipëri, apo jo? Unë mund të them juve një histori interesante, se do njerë dhe i harojmë gjërat. Zoti Angjeli Universitetit Mesdhetar merr disa pensionistë që janë me emër dhe me disë tyre kishte marrë Mislim Ftiu se si kishte emër, ndoshta e ngatroj, kishte marrë atë që ka bërë elektrifikimin e gjithë vendit, do me thënë që ka shku vënd në vënd atëre edhe malë masë atëre s'kishte dhe rrugë këshu dhe ishte njëri kaq modest, kaq fisnik sa vëndë dhe sot kërë kujtoj prekem. Them, si ekzistojnë këto njerëz dhe kanë atë fisnikri të mos e thonë këtë gjë. Dhe të shohësh pasaj që merë pension special në një kriminele, mund t'i thuash, të strukturave të vjetra më të erta, sepse atëre ka pasur dhe struktura që diçka bënin, në strukturave më të dopta, edhe ai njëri aq po des, dhe unë me falenderoj Zotin Angjeli që kishë zgjedhur pikërisht ato njerëz për t'i bërë një mirënjohje dhe një shumë parash, modeste sigurisht, por që e pati në mendje këtë gjë. Në gjithë botën, për këto grupe shoqërore të cilat kanë punuar me dekada, si që janë grupi jonë, të cilat kanë punuar 6 ditë në javë, me turne, me kushtet vështira të banesës dhe të punës, dhe ditën e 7 shkonin në paraksione dhe zbore, dhe atëre nuk paguan, unë kam parasysh, unë kam punuar në shëndetin profesional për 35 vjetë në Institutin e Shëndetit Publik, dhe i kam parë gjithë ndërmarit e Shqipërisë nga afër, por në njërë të veçantë mi janë dhimë sur gratë, sepse ato mbanin dhe peshën shumë të rëndë, ne dilim dhe do pasronim dhe komunitetin atëre. Komunitetin që tashmë nuk e kemi masë për të pastruar, sepse ne e kam bërë parkinge, edhe pse është 100% përpusim më shumër aty, do si edhe shtima që i në dritarja ime. Dhe këto, këtë grupë shëqërë dhe marin reparacione, më japin dëmë shpërblime, se së shkon ditë të kesh vetëm pensioni, po të kesh dhe dëmë shpërblime të tjera që u abënë si të ushë këtë mundësi. U ajapin të mundësi. E sigurisht këtu është një munges totale, dhe unë sot kam ardhë me ju, të kjuve, me një gazetë të cilën e ruaj, që në 2007, që është Shqiptarët në 2025 të plakur dhe të varfër. Nëse nuk merë në reforma... Kjo është në 2007. Që në 2007, pra që fillojnë këto probleme. Raporti Bankës Botërore, edhe këtu, është të rëfaqa, raporti Bankës Botërore që thotë nëse nuk ndërmerë në reforma në pensione dhe në kujdesin shëndetësor, Shqiptarët do t'jenë të tjilë, dhe aty thotë dhe diçka për... Këtu thotë,
Vetëm reformat urgjente mund të ndimojnë në zbutin e problemeve fiskale afatgjata. Reforma urgjente. Po. Dhe kështu që atëre të thojë këtë fjalë, ishte pak si qesharake, se ne ishim popullsi e re. Kurse sot ndryshimi demografik dhe ju në 2018-19 keni pasur prap raportin e Kombeve të Bashkuara që thoshte Shqipëria në top listën e plagës globale. Dhe nuk ka asnjë gjë asnjë iniciativë. Keni në iniciativë sot ju? Po, keni dëgjuar? Jo, der tani jo. Po më thatë, ajo që na bën përshtypje është pra që në 2007-ën këtu, edhe aty gjithashtu. E njëjta, është një gazeta, po këtu është artikulli. Atëherë ne jemi në 2024 dhe gjithmonë flitet për reforma në pension, për të rritur, për të mirësuar jetesën e gjitha si këto dhe ende këto ngelen aktuale, ne, okay, jo ngelen aktuale. Nuk është aktuale, është më keq se aktuale. Më keq se aktuale. Atëherë nuk ishte popullsia kaq e moshuar. Po mirë, patjetër, sot është vërtet, sot është 50% pavarësisht se mbahet e fshehur dhe censusi dhe gjitha këto, ke 50% po ti shkon në fshat, as ke një jetri, es në komunitetin tim. 100% moshuar. Ne kemi paralelisht edhe sociologin e Tel Aminjakun në komunikim të drejtë për drejtë, duam ta shohim pak edhe nga ana sociale. Tel Aminjakun në radhë parë, duke utopike për të kërkuar një paqe, le ta themi kështu, tek brezi i pensionistëve në vendin tonë. Vazhdimisht ne flasim vetëm për çështje mbijetese, pra të sigurojmë atë minimumin që të paguajmë ilaçet, të paguajmë ushqimet dhe thjesht të mbijetojmë në këtë shoqëri. Po, e vërtet. Dhe unë që i rastin që në këtë ditë të shënuar për këta të moshuar të përcjellim të gjithë vlerësimin dhe respektin për kontributin e madh që ata kanë dhënë në të gjitha sektorët e zhvillimit të një shoqërisë sonë. Dhe duke dalë tek konstatimi juaj, për fatin e keq, gjithmonë kur flasim për pensionistët tanë, ne me njëherë në shkon mendja tek niveli mbijetesës e tyre, tek të ardhurat e pakta, tek së mundshmërit kronike, tek pamundësit për të marrë mjekimin dhe shpeshherë edhe kujdesin personal. Ndërkohë që do të ishim sot, 17 vjet më pas, si që ta kolegja ime, i kemi, do më të njemi, më kejse që kemi qënë, mendoj dhe unë, sepse pensionet e rritura mbeten sërish një utopi, edhe kur rriten janë aq të vogla sa janë qesharake dhe të vjen zorti ti komentosh, dhe po ashtu se cili prej nesh e di fare mirë se si jetojnë të moshuarit në Shqipëri. Ose kemi në familje, diko të tim, ose jemi vetë duke shkuar me shpejtësi drejt asaj moshe dhe shqetësohemi për atë që presim të vi. Konkretisht, u mendoj se ata që duhet të flasë sot janë ata që kanë në dorë vendimarrjen, që kanë përgjegjësi dhe që duhet i japim së shoqërie mbi të gjitha një model pozitiv se si e trajtojnë pensionistin shqiptar. Ne gjithmonë si shoqëri civile, si aktor në ato hapësirën tonë të vogël, por që rritet fal amplifikimi mediatik që në ju na mundsoni, i tregojmë probleme dhe flasim për to. Pra, edhe sot, kudo ku të shkosh në për Shqipëri, sheh shumë mosha të thyra, i sheh të varfër dhe në portret, sepse mjedisi për njëri unë, themi ne, dhe duket, do me thonë, është mjedisi e jetojnë pensionistë shqiptarë dhe ty u alecojnë në portret. E vërtet, dhe pjesa më e madhe janë të varur nga fëmijët e tyre, pra që kush ka fatin që ti ndihmoj, ti qëndroj pranë. Ja, ku është këtu? 35 vjet në Institutin e Shëndetit Publik, në krye të gjithë studimeve që janë bërë për punëtorët dhe për sëmundjet profesionale, 33 vjet aktiviste e papaguar, e kam pensionin tash u bë, e kisha 230, para një 2 vjetësh u bë 270. Dhe jam e detyruar të shoh duart e fëmijëve, ndërkohë që fëmijët kanë fëmijët e tyre. Ato do merren me fëmijët e tyre dhe më kujdesin për to dhe me zhvillimin e tyre. Dhe ato po përpiqen dhe mua të më zhvillojnë dhe të më mbajnë, sepse nuk është mirë që unë të bije në depresion e njërën dhe t'ju bëjmë barë atyre. Dhe kam kujdes të veçantë. Po, Emprela, po thoje? Nëse më lejohet, edhe unë doja të thoja që ne, po të mos e kishim patur mundësien që në kanë dhënë qytetarët tanë, bashkëqytetarët tanë emigrantë, po, edhe ata, po. Shumërit tanë do t'i kishin dhe më keqë. Me gjitha ta, problemi mendoj që lindë edhe këtu, sepse ende nuk po marim masa dhe nuk po mendojmë se si do të shkojë arthmja, kur edhe këta familjarë tanët në emigrim janë për vete tani më në moshën e mesme, ose dhe ata po moshohen për vete dhe
presin dhe ata probleme ose situata të reja për veten e vet e nuk do të kenë mundësi. Dhe nga censusi i fundit po ashtu do rezultoi jo vetëm një rritje moshës mesatare në popullatën tonë, por edhe një rritje numrit mbi 65 vjeçarëve në Republikën e Shqipërisë, që në realisht, domethënë, janë një moshë që kanë nevojë për një vëmendje të veçantë, dalin nga strukturat e punës. Kujdesi shëndetësor kërkohet të jetë ndryshëm dhe të mos harojmë, ne kemi dhe për fatin ton jo të mirë edhe një mendësi të atill që kur qytetari shkon drejt pensionit është pothuajse si të mos ekzistojë më. Pra nuk ja shfrytëzojmë as përvojën, as mençurinë, as një vuri në fund të fundit. Se do të ishte krejt e kundërta në fund. I kanë bërë të pavlefshëm, të moshuarit ton, aq të kulturuar dhe me që kanë lindur me profesionin duar, se dhe ato kanë mësuar nga familjet e tyre, u bën të panevojshëm. Dhe përveç kësaj, desha të them dhe një gjë tjetër, se nuk është vetëm emigrantët kanë luajtur një rol të jashtëzakonshëm, se neve do kishim qenë një shoqëri asfiksuar, por dhe gratë e moshuara kanë luajtur një rol në luftën ndaj varfërisë, sepse ato kishin ato profesionet që thotë Flutra Xhabia, presidentja e grave të biznesit, thotë kanë lindur me profesion duar, byreqe, qëndisma, një gjë që dinin ta bënin ato, edhe kryuan bizneset e tyre për rreth parë në kushtet e një terrori fiskal, pa përfituar nga pasuria kombëtare, nga donacionet kombëtare dhe ndërkombëtare, dhe punësuan familjet e tyre, di një që bënd të lëkume, tre cunat e veti punësoj dhe komunitetin, 60 punëtorët komunitetit i punësoj. Do më thëmë bërë luftën e vërtet, ndaj varfërisë, bënd kratë më shuara. Mira, qëfar i mungon një pensionisti sot në Shqipëri, për qëfar ka më shumë nevojë? Jo, qëfar si mungon? Qëfar si mungon? Ja ku e kam thëmë, që në 2013, moshimi dhe indiferenca politike e kam treguar që atere se duhet të ktheheshe e vëmendja. Sepse nuk është çështje dhe pikërisht në atë kohë unë bashkë me ministrin Max Sikuli, ka qenë më vonë ndoshta, Max Sikuli, i cili ishte një ministër vizionar, ai ndërtoi pikën e parë të moshimit, fokalit të moshimit. Sot ndërtohen ministri për të moshuarit gjithë botën. Ka 8, si vjetë u bëjë 9 i Slovenia, 9 shtete që kanë kryuar ministri. Ne nuk kemi asë një drejtori, asë një strukturë. Ju keni bashkin e Tiranës, Rezarta Qaushaj, sepse unë nuk jam studiuse dhe nuk jam as gazetare, nëzori një artikull që thoshtë, në bashkin e Tiranës ka 74 drejtori. Këto, kaj drejtori, kanë dhe një 10 drejtori tjera në vete. Një për moshimin. Një të vockën, nuk ekzistonte, asë një fond, asë një budget, po qëfar është që ti ta mbash të shëndeshë? Se mendonë që ne nuk kemi një fokus të veçantë? Apo jo, ja këtë desha themu, sepse neve të ashtë jemi fokusuar dhe ke këto spaku, do më dhëndë një shëqëri e kriminalizuar, edhe ajo është një pjesë për gjigjes, në fakt ne duhet të këthemi, pse ka një pak nëjësi ekonomike, dhe cilat janë shkaqet temelore, sociali dhe ekonomike, për të bërë zgjidhjet. Po jo, ne kemi vetëm spakun. Ulet ngre spaku do bëjë çudim këtu. Thash, ajo është një pjesë e përgjigjes. Ne nuk mund të kriminalizojmë dhe të merrem gjithkohon me një shoqëri që flet spaku, ky vodhi ai vodhi, vaj vodhi, edhe që si dëgjon më njerëj, sepse pikërisht pse si dëgjon më njerëj, ka një pakënaqësi, është vlerësuar vota dhe politika. Të dy palët janë vlerësuar në mënyrë të tashme. Njerimi duket aq i madh sa që çfarë do lloj gjëje ti ofrohet tani të moshuarve pensionistët e marrin e përqafojnë direkt sepse e shohin. Ka nevojë për atë pak, po, sado qoftë, kështu që është si një dhurat apo çfarë do lloj gjëje. Shiko, që shumë vite për para, se Kaseni ka marrë këtë gazetë. Nuk e bërë gazetaren, po pas ke bërë punë shumë se një gazetare e informuar. Unë kam bërë studime me gazetat dhe për vërë vrasit dhe të moshuarve. Në jeri ju gazetaren dhe mi merë një jadhe simptomat e të moshuarve që atere. Shërënjësja varfërisë është obligim, nuk është ba mirësi. Po kam një gjithë tjetër që desha të a them. Ja, këtu, ja, ku e kam. Varfëria ka fëtyrë me gruas moshuar. Sepse ato akoma vazhdojnë të mbajnë peshën kryesore. Unë po ju them një rast të fëmijësime, një grua heroine, shoqja Besim Zekti, 80 vjeçare. Një krevat kërkonte për të shoqin. S'kam lënë ministri, Karitas, ai kryq i kuq se zotja përmenda se emrin, se të shofësh kryqin e kuq të Serbisë të Çarbon, se kam takuar në një takim ndërkombëtar atë drejtoreshën e tyre, bën çudira për të moshuarin. Bën studime, jep të dhëna, ndryshon situata. Jo, kryqion, se qa po kryqion, fle gjumë kryqion një kuqis, dhe atë e ka politika, si nuk e si gjithë donatorët. Që që, dhe për këto gra, 350.000 gra jetojnë në varfëri, bota nëzirë miliona njerës me pensione, që janë paguar me varfëri,
kanë pensione varfërie dhe prap dalin në rrugë ato gjërë vogësira që i shesin, janë të panjohura në ekonominë ndërkombëtare, por në fakt kanë një shumë të mirë. Është më e vështirë jeta këtu në Shqipëri për një grua të moshuar apo për një burr të moshuar? Gratë, më jemi vetë të gratë janë më të për natyrën e mentalitetit ton, gruaja merë përsi për varën e punëve brënda shtëpisë, por po ashtu komunitet, edhe në komunitet, ndihmon njëra tjetër. Në mënyrë aktive edhe jashtë saj. Kështu që gruaja tek ne e moshuar, do me thënë, është sa brënda dhe jashtë, shtëpije, po një loj e ngarkuar dhe kuptohet ka vështirësi më të më dha se që ka një burë. Problemi për ne, mendoj unë, është që të moshuarit tanë vuajnë për gjërat minimale, si që janë të ushqyrit e shëndetshëm, kujdesi, sidomos për të sëmurët kronik, vetmia, që është një dukuri në dukje e re, por nuk është më aq e re, sepse se cili për tyre që jeton çdo ditë, nuk e quajnë më të re, dhe mungesa e shërbimeve në familje, shumë prej tyre nuk e kanë mundësinë të dalin nga shtëpia për shkak të palëvizshmërisë dhe nuk kanë askënd pranë që dhe të ofrojnë një shërbim ose ta marrin atë shërbim në mënyrë të pushtet, nuk ka pushtet lokal, pikë më roj, se çfarë bën ata ata. Ndoshta mira i thot më drejt dhe i shkon drejt në thel, në zemër problemit sepse ajo punon me to. Por edhe unë mendoj që sot mbi të gjitha duhet të ngrem gishtin mbi ata që realisht çfarë shërbimesh i ofrojnë të moshuarit shqiptar. Sa e ka të mundur një moshuar shqiptar të bëjë një jetë aktive deri në fund të jetës dhe të jetë i pavarur, sepse në fund fundit këto janë për mendimin tim dy elementët kryesorë për një jetë të dinjitetshme. I pavarur dhe aktivizmi ose të jetë aktiv deri në fund të jetës. Mendoj se jemi në vend shumë parametra i shikojmë me shqetësim dhe ende presim nga ata që e kanë për detyrë të tregojnë se çfarë konkretisht bëjnë për të moshuarit. Ajo që më komendoja, po nuk jam dakord. Ju e shikoni, mos prindni ata. Nga qytetet politikanë nga turistë. Dhe pse? Po. Ja, ja, të përgjigjet edhe përgjigjet e mira, sepse ti me të drejtë i drejtohesh politikanëve, po mira nuk është dakord. Po, nuk jam dakord që ti të drejtohesh politikanëve, as ne si shoqëri nuk duhet të drejtohemi politikanëve, se politikanët i kemi provuar. Çfarë kanë prodhuar politikanët? Fuqi dhe privilegje. Pikërisht për këtë e kam thënë një dunë, ja ku e keni postrin. Njëri ti jep me shumis, tjetrit me pikatoret, ndërkohë që ka një tabelë që A plus B bën se nuk ka gjëra që nuk zgjidhen. Puna është se neve kemi parë politikanë të strukturave të vjetra, të cilët kanë qenë të dhunuar nga ato, sepse ju shërbenin atyre dhe ishin frikësuar, dhe ato ndjekin të njëjtën metodë, të njëjtën mënyrë, si që kanë vepruar mbi ata, ata veprojnë ne. Unë vetë, sepse unë kam qenë e përfshirë që në 90-ën, unë jam aktiviste që në 8 vjetor në 90-ën dhe kam parë dalgën e parë televizijës demokratike para sa ajo të merte një pozë artificiale. Që kam parë ministre që erdi nga strukturat e vjetra të BGSH-s, u bë ministre, u bë parlamentare, u bë nënkryetare, u bë biznesmene, u bë shoqëri civile, gjitha gjërat shkonin te një tip person. Dhe më thuaj mu çfarë foli gjithë këto gra të parlamentit. Më thuaj njëra nga këto gra, a foli për nëna dhe gjyshet e tyre, qoftë një sikur të thon atë gjë të vogël që kanë bërë. E kuptonte që kanë punuar për pasurinë kombëtare dhe nuk fituan nga pasuria kombëtare asnjë fije? E pra dhe, si mund të presësht ti nga të njëtët njerës, që si kanë dhënë asgjë shoqërisë, që ka pardisën si gjela deti se kujtojnë se laqe dhe tulla është gjëja me letë që mund bësh. Sa kolla është bërë, sepse i vetë tjerët i vejnë tullat laqe në ato për buguri. Puna është të ndërtosh struktura, të zhvillosh një shoqëri me një ekonomime të gjërë, puna është i japësh shoqërisë vizion dhe një dinjitet dhe përpara të tjerëve. Dinjiteti mbi të gjitha. Absolutisht. Dhe para votës, sepse një politikan madh si e zhvilloi. Ai Orbani ishte ku si ishte, po unë shkova në kohën e koronës në Hungari në një takim ndërkombëtar. As na pyetën për certifikatat, as ju bëni vaksina për bukuri, popullsia nuk vdiq atje. E pse nuk bëri vaksina? Me ato një gjë është e sigurt pa. Se përdoren dot të tjerët. Duke patur parasysh dhe dëshminë tënde dhe të zotrisë kishin pak më parë, reflekton se në gjendje janë pensionistët tan dhe që duhet vërtet të ngrihet një këmban alarmi sepse duhet t'i ndihmojmë për të jetuar me dinjitet, për një gjë që e meritojnë dhe kanë punuar për atë. Të shohin shkaqet. Absolutisht. Cilat janë arsyet që do të qëndrojmë pas here, mira ne të mirpresim në program, do ta trajtojmë këtë temë dhe të flasim për pensionistët
dhe jo vetëm për temat të tilla që na shqetësojnë, por edhe për temat bukra, sepse pensionistët janë të vyer. Edhe gjyshet dhe gjyshet tona janë akoma të vlefshme për sa i kemi. Por juve vini ri, po m'pëlqeni, kurse vajzën e njoh që ketë vëshia dhe ti ka mbetur. Atëherë Entela, shumë faleminderit që ishe me ne, do të dëgjojmë sërish herë tjetër. Faleminderit Mira, dhe gëzuar për të tuaj që e kanë shumë të drejtë, kanë shumë të drejtë. Atë çiftet të moshuarit që vinë edhe në vendin ton bën pushime, të kenë mundësinë të çifte. Jo, diçfarë komentoja pikërisht këtë që në Shqipëri vinë të moshuarit, po themi pensionistët nga Europa për të pleqëruar në Shqipëri sepse kanë mundësi dhe pensionistët ata nuk madje edhe për fatkeqësisht për mbyllen po. Pushime, nejse gjithsesi. Mund të rinim gjatë. Okej, do të rikthehemi shumë shpejt pas publicitetit dhe flasim pak për energji, zonja dhe zotrin për gurët, për kristalet. Kristaloterapia vjen pas pak. Gjorza Mullaj do të vinë studion tonë. Kemi ndita jonë, zonja dhe zotrinj, dhe nëse ju ka munguar energjia pozitive gjatë kohëve të fundit, e jam lidhur në këtu me nëse do të flasim pak këtu, për energjinë, për gurët, për kristalet, për kristaloterapinë, dhe gjithmonë avin në ndim Fjorza Mullaj, për studion e dita jonë. Mirëmëngjes, muaj të mbarë njerë. Muaj të mbarë, e do jetë mbarë. Do jetë mbarë këmuaj? Do jetë mbarë. Dhe dhe që zi për disa njerës, disa të tjerë do është dojnë të jetojnë të njërët gabime. Po kushan ka disa njërës? Nga kjo, si ku shërri ke shtatori, ku shkallon të tëtori? Ka është një kategori njërëzisht të cilët bëjnë gjithkos njërët gabime. E zë thonë, ja shiko, gjithë mongë shumë ndodhë mua. Dhe nuk e konceptojnë që ti të ndodhë gjithë mongë shumë se ti s'ke mësor asë një gjë akoma. Dhe universit të gjithë për parë që ti të mësosh një shkallë dhe të përmërsohesh. Që s'ti se mëson, do të ndodhë përsëri një të situatë. Dhe kështu vazhdon në zinxhiri. Qartë. Që prandaj s'ka mësuar, më se erdhet në të njëjtën fazë. Dakord. Mirë, po tani flasim pak për kristalet, për gurët, muaj tetor. Ka ndonjë të veçantë, ka diçka që do ta kemi parasysh, që ta mbajmë afër, që na japë atë energjinë e mirë, çfarë? Nëse ne ti sugjeron për erë Fjorza që një gurë ta mbash afër. Dhe gjithmonë muajt janë të ndryshëm, ëh, sipas energjisë. Sipas muajit ka gjithmonë kristal që kryesisht janë të çmuar. Shumë opali është një prej tyre i cili ka shumë varietete shkëmbore dhe të çmuar. Atë që njerëzit kanë në mendje që është me shkëlqim është i çmuari. Edhe normalisht nuk është fort ekonomik. Por gjithsesi ne
në që këto nuk janë zidhje ekonomike ose nuk janë zidhje energjike, pra kuptimi dhe energjia që për cjellin, nuk është dobishme për të gjithë, ose nuanca nuk është e për qunat. Ne gjithmonë krijojmë një kombinim i cili përshtatet në çka ka kaluar shenja, në aspektin astrologjik dhe çfarë pret. Kështu që kombinimi i ri i shenjës të peshores, quhet Venus, të më duke se vigjeresh në bërëm skip. Nuk jo, takuam dot. Flasim ne themi të gjithë, po se i po, po jemi në tetor tani, kështu që është muaj si bie muaj jo, i shumë. Jo, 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 tamam, fix. Në kohë gëzuar ditë lindje. Faleminderit. Si ishte peshorja e këtij viti, Fjorta? Kam shumë se peshorja këtë vit ka marrë shumë mësime. Të gjitha shenjat kardinale, dashi, gaforia dhe bricjapi, ka marrë shumë mësime, janë përballur shumë me karmën, me atë që gjën që përsëritet dhe ti me pa tjetër duhet të shlyesh, duhet të mësosh. Ata që kanë mësuar, pas në dorë do kënë një fazë tje zakonëshme. Po që nuk ardhë akoma, sepse nëse kemi eklipsë, është në peshore, dhe dikon gjithë njëtë kardinale. Kur vjen eklipsi, signifikon nisma të reja, po shumë fuqishëm. Dos do ti e gjithë vetën tënde në një vërbul ngjarjes, ngjarjes të cilat ti ose ke lënë vetë të krijohen, ose ke krijuar. Pra, ose ti ke bërë një siqor ndaj situatave, ose ke krijuar. Kështu që doni s'doni këto katër shenja do ndikojnë patjetër, por jo vetëm këto katër shenja. Për ata që njohin hartën e tyre astrologjike, në çdo planet që kanë këto shenja, do ndikojnë në një mënyrë. Negativisht, pra çfarë pasojë do të ketë? Po për shembull, peshorët do përballen me gjërat që toleruan. Aha. Mise erdhe. Okej, pra dashi, do ketë probleme me destabilitetin emocional. Unë duha ta thosha shumë bukur, po nuk del. Të zgjuaj pak, ha, du po, thuaj tamam, bëni kujdes. Emocional që ka, bëni kujdes me komunikimin, me si shpreni veten. Mos i themi ato që mendojmë, ndoshta duhet të rishemi pak. Jo, po, ka raste që ju mendoni thjesht për momentin ashtu. E nuk ka pse thua sepse pas gjysmëore do ndryshosh mendje. Po, është thjesht ai ngarkesa e momentit. Pra ky eklipsi këtë jep, këtë ndikim jep? Jep të ndikim. Peshorja për shkak ajo, bisedave mund të hasë sa probleme në lidhje me punën që është kaq i përfshirë në të në të bërë. Po çfarë mure duhet të mbajmë pikërisht në këto momente për shkak? Secila shenjë duhet të ketë. Ezam, me që efe dashi duhet të jetë i kujdesshëm komunikim. Dashi do mbajmë kuamarin se zgjon se realisht duhet të kesh shumë probleme me mënyrën se si është për veten. Edhe me gjeste, sepse ja për shkak të dash, ti ke ftyrë me subscribe dhe po sfole the jam shumë mirë. Absolutisht jam dashur. Këtu ke të drejtë në fakt, sepse fytyra nuk më trafton asnjëherë. Po që gjithsesi përpiqem ta punoj vetëm për ata që na dëgjojnë dhe thon, "Ore, mirë, dakor, ja e mbajta unë këtë gurin, po si funksionon energjia? Si e përçon energjinë këtu?" Po pse të gjithë e kuptojnë se si funksionon energjia kur vënë gishtat në prizë ose kur ti të ham sysh ose kur thua futem në një ambient dhe ka shumë energji negative dhe se kuptojnë që kristali e përcjell, kur kristali është burimi më i madh i energjisë që ekziston në planet. Është e matshme. Madje kamerat tuaj arrin ta kapin frekuencën. Në qoftë se njëna kamera të fokusohet në një clear quartz, fillojnë dhe lëvizin disa indikator, këto që kanë mbrapa dhe po, zotrit e dinë më mirë. Po, sepse ka frekuenca. Që i lëviz diçka në gjithë këtë gjë. Që është arsim ndikon edhe tek ne, po pra edhe ti ke frekuencë pozitive. Prandaj ju të dy përshtateni ose nuk përshtateni, sepse vibe-i juaj, frekuenca juaj është në të njëjtën ritëm, përshtatet ose nuk përshtatet fare. Ti futesh në një ambient, është një ngarkuar, frekuenca jote nuk përshtatet me atë ambient. Kristalet këtë bëjnë, plotësojnë përshtytjet tona të energjisë. Që pra ti po thua që ne jemi aq pozitiv sa s'kemi nevojë për gur fare. Ju të dy, jo, ju solla gjë sot, ju solla, jeni në rregull. Jo, deri tash po ecim se mos ta marrim sysh, po që nëse gjithsesi. Duket se një sezon i ri ky pas pushimit. Po fiks tamam. Kështu që ne kemi nevojë për energji, ne kemi nevojë për kristale, ne kemi nevojë për natyrë. Toka ka frekuencën. Në qoftë se ti shkel në tokë me këput, edhe matë frekuencat e tua ndryshojnë shumë, dhe mund të gjeni pa fund informacion në qoftë se gjeni pajisjen në internet dhe në YouTube. Ndryshon frekuenca kur ti shkel zbathur, dhe veprimi jot me tokën, fusharët e magnetike ndryshon. Pra ne kësaj përkasim, pavarësisht se mundohen gjithkohës na bindin për teknologji dhe për gjëra të tjera. Ne përkasim natyrës. Më mirë, tani se me drejt nga regjia janë bërë pak xhelos, që flasim vetëm për shenjat tona, pra për peshorën dhe për dashin. Tani unë nuk i di, më thoni shenjat që ti bjem shkull dhe mos të Jo, po un thash, nga Demi, nisim nga Demi, nisim nga Demi, për shemb. A Demi duhet të filloj të kuptoj që nuk mund të ketë gjithmonë të drejtë. A.
E di që keni gjithmonë të drejtë. Ua, një qeshur, ju s'e dëgjoni. Do të zëm qeshur. Po një dema aty, producenti ajo në fakt. Ju keni gjithmonë të drejtë, po nuk duhet të këmbuni kaq shumë që keni të drejtë. Mos i thoni një demi s'ka të drejtë. Po pa leja vend deni përballë dashit pastaj me dy brirë. Po ka një demi në kulmin e të dyja shenjave. Unë kam ndonjë mikeshën time kur fillon ajo këmbgul. I them, kur nuk të duroj do të unë ato dit, që unë jam mirëmi durushëm bot, nuk e di se a bëjnë të tjerët me ty. I zjojnë të dyja. Dini tani ti qëfar do t'i këshiloj, qëfar guri do të mbante në tila rast? Rubin në zojësit. Regjallëre dhe pozitivitet. Edhe një të qëfar ishte? Rubin në zojësit. Rubin? Minerali bashkuar në natyrë. Ashtu, jam bashkuar dy bashkë. Dhe qëfar si o kë gurë? Regjallëre dhe pozitivitet dhe dimon të marrë gjëra të cilat ti zgjidhesh më fal gjërat të cilat ti e di që janë problem në shtëpi ose punë, i përjeton, ankohesh për to, po nuk është se bëhen gjë të madhe për të ndryshuar dhe vazhdon të jetosh në të njëjtën situatë. Okej. Një shenjë tjetër për merak që me që jemi këtu se akrepi, po akrepi na tonë energji. Akrepi. Akrepi ka të bëjë për sandstone, sepse sjell dritë sandstone. Sandstone, guri dielli. Guri dielli. Okej, sandstone, okej. Ka të bëjë për dritë në mendime, në emocione, në veprime. Në qofë se ka të qka që në gjithë periudhë dhe gjithë të vitin, akrepi ka nevojë është për sjellë pak dritë në jetën e ti, në gjitha mënyret, jetë më pak dyshues, dhe ti bëjë gjërat me më shumë gjyra në komunikim, në emocione, pak më i hapur. Pak më i hapur, dëgjuata në energjia. E gjërat regulohen, të regulohet anë emocionale, regulohet në aspektit dëshurisë dhe anë financiare. Njerëzit e lumtur janë më produktiv, njerëzit produktiv, kam shumë sukses, njerëzit sukses që më bëjnë lek. Gjërat janë lidhura. Që që meni si trinë, se stinë e bëndë gjitha këto. Që që Fjorza, herë pasere, ty kam shtynë të lindë dëtyra dhe përgjithsia për t'i kujtuar njerëzve që këto nuk janë thjesht fjalë në ajër, po janë gjëra që janë që vërtet ndodhin, pra energjia vërtet ekziston. Po, për të kujtuar, jo për të bindur, fare. Nuk bindim asnjëri. Ka për të gjithë. Njerëzit do të gjejnë vetë rrugën e vet. Informacioni gjendet për çfarë do të gjejë. Po nuk e gjejnë kur. Kur nuk e gjejnë, i bie që nuk duan zgjidhje. Një njeri që do zgjidhje kërkon, gërmon dhe gjen veten e vet diku. Nëse nuk bën për ty, nuk bën. Kur më vinë njerëzit, ndërkohë që kanë bler dhe kanë dhuar një X shumë parash, që është e lartë për Shqipërinë, edhe pastaj më thonë që shko se nuk besoj në këto. Dhe mu me subscribe. Ashtu, seriozisht. Nëse pse ke pas këtë bukur të më subscribe. Edhe deri këtu. Unë kam një kureshtje të madhe, kam shumë miq binjak. Ashtu? Po, dhe dua të di pak për binjakët se si. Binjakët, edhe pse njerëzit paraqitojnë shumë. Kanë një luhatje humori binjak. Kanë shumë luhatje humori. Do thonë, është e frikshme. Por lajmi i mirë është që janë shenja më pak toksike. Edhe që janë toksik, janë të lëshëm, nuk janë toksik. Dhe është vetëm janë shenjë që nuk është toksik. Si ka mundësi që të kesh luatje humori edhe mos jesh toksik në tjetër? Sepse ata kanë problem me veten, çdo problem që kanë jetën e tyre kanë krijuar vetë me forcat e tyre dhe nuk kanë dikur askush tjetër. Janë njerëz shumë të mirë dhe në përgjithësi bëjnë shumë për të tjerë, janë human. Dhe nëse ti ja ke hedhur një herë në diçka të mirë që ka bërë për ty, dhe shkon përsëri te ai ka gjasa ti hedhësh dy herë. Sepse janë aq të mirë. Po thjesht problemi ty kryesor është që nuk përkon hiperaktiviteti mendor me atë fizik dhe atë emocional. Kanë tre hiperaktivitete që secili vrapon në drejtimin dhe ritmin e tyre dhe prandaj ata lodhen. Çfarë guri do t'i këshillohet? Do të bëni kristal për stabilitet, kryesisht agatat janë për stabilitet. Agata. Po, dhe jasper për maturi. Po, janë gjëra të cilat mund të korrigjohen nëse ata kanë dëshirë. Përsa ti kur ti thua dhe na këshillon një gur të caktuar apo një kristal të caktuar për ta mbajtur me vete. Tani ta mbaj me vete si, ta kemi në çantë me vete, ta kemi këtu në tavolinë ndërkohë që ne punojmë. A ka diferencë të mbajturit të gurit në kokë, në duar, në këmbë? Për shembull, nëse ti kristalin e ke në trup gjithkohës në formë bijuterie për shembull, frekuenca është afatgjatë dhe është e pandërprerë. Pra ti ke mundësi të bësh shërim, healing. Në ai problemi që ke. Në rast se ti e do për para, mund ta mbash në çantë. Nëse ti e do për në zyrë, sepse ti ngarkohesh në ambient, të duhet përqendrim gjatë orës të punës, ose ke nevojë për mbrojtje nga energjia e kolegëve, e mban në tavolinë. Ka shumë rëndësi të përcaktohet se ku qëndron problematika. Po nëse bëhet fjalë për ty dhe ti ke nivel të lartë stresi, sigurisht do ta mbash në dorë. Nëse ti nuk ke një biznes fizik, dikush të bësh parat. Po? Dhe je ti që vën parat në lëvizje. E mban në kulet. Ti mbash në dorë ose në kulet. Okej. Kështu që ka shumë rëndësi. Se ka njerëz për shkakun që vin me çështje tërësore
kanë parë një lëvizje energjisht nga diçka që kanë marrë dhe duan diçka më shumë. Të flasin për diçka shumë të rëndësishme, që ata janë të përkushtuar ndaj saj. Dhe të thotë të bëjë bizylyr. Pra, me sa po kuptojmë ti, është kaq e rëndësishme të mbash. Ti duhet të njohësh shumë mirë veten tënde, pra të kuptosh se çfarë do, çfarë kërkon, çfarë të shqetëson që pastaj të vish tek ti dhe mungesa e konsciencës të njerëzit është shumë e lartë. Njerëzit nuk e dinë se në çfarë faze janë me jetën e tyre, jo më ta shpjegojnë ty të çaj nevojit të. Dhe këtu filloi unë dhe bëja atë epikrizën time. Po si e bën ti kur të vinë edhe të thonë Fjoza? Unë kuptoj se ku qëndron problemi, thjesht nuk e thua dot sa i se pranon, nuk e thua dot shablon që shiko se problemi për shkak të është këtu, je ti problemi. Kështu që mundohem të janë nxjerrë që gjithë në fjalisë ta ketë thënë vetë që unë thjesht ta plotësoj, gjatë më sikur ishte ideja e ti ose asaj. Ai qartë, po që është punë shumë e gjatë dhe lodhshme. Por apo si u përgjigjesh atyre që janë pak skeptik? Na dëgjojnë tani dhe janë duke thënë po çfarë po flet tani një gur, çfarë mund të bëjë një gur apo një kristal? Njerëz sa më pak të din, aq më shumë ndim kanë. Dhe unë kam kam eksperiencë na vetë ime, kam qenë me vogël. Sa më pak të di, aq më shumë dohet flisja për diçka që se di afare. Mendoj që në qoftë se ti zgjedh të flasësh për diçka, të japësh një mendim për respekt ndaj vetes, nuk duhet të flasësh për gjëra që si njeh. Unë nuk flas për gjëra që si njeh fare. Kështu që në qoftë se un kam përballë dikë që smer vesh, nuk do të mësoj, nuk ka asgjë fare frymën time, është e shenjtë. Fjorza, ti çfarë shenjë je dhe çfarë ke përjetuar gjatë këtyre kohëve? Unë jam i peshore. Ah, ja. Dihet ti këtë që bëre këtu? Si se dihet, nuk vjen fare gjë ka. Unë këtu poshtë afër jush ku keni zyrën, rash para ca dish duke zbritur nga motori, po jo të rënd. Vërtet? Po një dokoj që zbes dhe epi 5 meter nga motori, ndaluar. Je mirë nëse. Po, mirë jam se mund të ishte shumë kej, mund të kështë rënd nga motori sipër. Po që e them këtë për të përcaktuar që kjo është gjithë shumë e vogël, dhe nga me lumë të që mbaroj me kash, se muaj shtator ka qenë katastrofë. Si ka mundë si pra kjo? Shumë njerës kam pasu probleme fizike, në më thënë janë lënduar, njerës të tjerë që kam pasu ngecje, unë një njerës që kanë qëtë kontrata, bita volinë edhe e shtim për nesër, po pas nesër. Po këtë të gjithë, pa të gjithë si shenjës, po thua. Po, pa si shenjës. Ka që një muaj jo pozitiv. Po. Po mirë, kytetori tani do t'i kthej pak gjërat apo? Po, që nesër gjëra të ndryshojnë, ka nisma të reja. Që sot ka thënë pak energji ka ndryshuar. Po nesër do ketë nisma të reja me hënën e re që është në orën 8:47 minuta që s'ka bëjë të mbrëmjes, po që ne nuk mund të bëjmë të ritualet tona të zakonshme, manifestime, shkakime, karikime të kristaleve. Nëse duhet bëja edhe një pyetje tani kujtova. Sepse ka eklips, dhe eklipsi përforcon gjëra, dhe njerëzit janë pak konfuz edhe përforcon shumë këtë. Ka ndodhur shpesh shumë kristale apo gurë që edhe jam këshilluar me ty për t'i mbajtur, etj. Si këto mi kam prekur dikush tjetër. Tani, po. Funksionon njësoj energjia e kristalit nëse dikush tjetër jo ti e ka prekur kristalin? Mund të funksionojë njësoj, po ka rasti që ai njeriu përballë teje është aq i ngarkuar negativisht, pra. Sa kristali përthith dhe këtë bën. Superfuqia e kristaleve është përthithja e joneve negative. Kështu që mund të ketë përthithur shumë energji që do të transmetohet te ty në një moment, dhe ti se do këtë. Kështu që ti e shkarkon. Dhe nuk e le ta prek. Do të thotë ti në fjalë ashtu që ke shumë gur, vazhdimisht i mban me vetë. Ja, ky është Venus si peshore, s'është kombinimi më i ri. Ah, për peshore, ne. Po, do të jam vetëm një Venus. Për tani çfarë çfarë kam nevojë? Efekti bën pikërisht ajo që ke në dorë? Venus është planeti i dashurisë dhe shpinën e tij e ka në peshore. Pra, sa herë që kthehet në peshore, të gjithë shenjat kudo që kanë planetin peshores, në çdo lloj planeti, domethënë shenjat e peshores e kanë më mbar në atë periudhë në aspektin emocional. Un kam zgjedhur këtu kristale që kanë lidhje me shkëputjen nga emocionin që ka lidhje me të shkuarën dhe peshora ka vështirësi të shkëputet nga e shkuara, të largoj njerëz të cilët nuk i bëjnë mirë, janë të padobishëm në jetën e vet, po peshora i mban sepse kush merret diplomacia dhe këto që karakterizojnë. Ka kristal për nisma të reja që sjell fat në dashuri, sukses, i stimulon njerëzit që të marrin hapa në këtë drejtim, se nuk do ta bëj kristal e punën, ti do ta bësh. Ka një kristal që simbolizon dhe tregë dashurinë, stimulon dashurinë për vete dhe tregë dashurinë, sepse e dini që ka shumë beqare të vërtetë. Kështu që Venusi do kontribuoj në shumë aspekte, por kryesisht në anën emocionale. Pra, kur vijnë ditët e bardha për peshorën këtë ditë? Nga nesër. Nga nesër. Nëse ka mësuar diçka, nëse s'ka mësuar në nëntor. Në fundin e nëntorit. Çfarë do të bëjmë kujdes gjatë nëntorit? Për ta mbyllur. Do bëjmë kujdes me konsciencën tonë. Do duhet të vëmë re se realisht kush jemi, sa kemi punuar për këtë gjë dhe ku duam të shkojmë. Mos e gënjeni veten me idenë që fajne kanë të tjerët. Fajne ke ti, zgjidhja e ti, kështu që shikojë gjithmonë problemin te vetja. Nëse ke një konsciencë të qartë dhe nuk futesh në situata të pakëndshme, do shkoj vaj çdo gjë. Edhe jo tani, po fat gjatë.
Këto janë prova. Sa e bindur që je. Prova që diversi. Ta mbush më këtu direkt. S'është e parë që ndodh. Vetëm ndodh çdo vit. Sa e gjithë mirë ti e me të vërtetë. Po mësove të shkoj mirë. Po mësove. Kush është shenja e radhës Fjorda? Kush vjen pas peshorës? Akrepi. Vjen akrepi. Vjen akrepi. S'ka të fare me peshorën ndërkohë. Ashtu është e kundërta. Nëse peshorja është kështu e qeshur diplomate, akrepi është i mbyllur, dyshues, përzjedhës, do pak njerëz edhe sa kanë jetën e tij, nga brenda është i mbushur me dashuri, thjesht nuk e shfaq. Ëh. Që mos e bëjmë kështu se shumë sa njerëz e kanë probleme akrepin, unë s'kam asnjë problem akrep, akrepi janë shumë të mirë. Dhe çfarë guri jep ti që tash për të i dashurinë akrep? Ah, po kjo do jetë surpriza e radhës. Okay. Flasim më tjetër, pse do kemi kurse ne? Okej, okej, super. Okay, okay. Mirë. Shumë mirë, mësuan diçka më shumë, gjithkush përpiqet gjej atë energjinë pozitive, që unë përndaj vetes. Kjo është ajo që ne duhet të themi më të madhe, që energjia ekziston dhe është e dukshme. Energjia është jo në pozitive, jo në negative. I menaxhove kthehen në diçka produktive. Si menaxhove do mbushesh me negative, edhe do fajsosh të tjerët. Ti ke gjithmonë shumë për të thënë kur viu. Je më i urtë kur jam unë. Shumë e vërtetë, nuk e di. Më jep ja, pra me sa duket dy peshore funksionon kanë njëra tjetrën edhe ecin shumë mirë. Mirë Fjorza, ne vërtet falenderojmë shumë. Edhe shpresojmë që ky muaj të nisi kështu me këtë energjinë e bukur. Nisi shumë mirë. Mendon gjëra të bukura. Mendon gjëra të bukura. Okej, mendon pozitivisht. Shumë faleminderit që ishe me ne. Okej. Dakor. Ne do shkuhemi për pak dhe do të rikthehemi. Kam përshtypjen që do të kemi një, okej, kemi linjën e Skype-it apo bëni shkuputje të vogël. Do shkuhemi për pak dhe do të rikthehemi me një Skype, do të flasim pak me një voleybollist shumë të njohur që është trajnuar nga Vangel Koja. Kujtojmë pak edhe ndarjen nga jeta e atij që konsiderohet baba i voleybollit shqiptar. Pas pak.
Rikthehemi në transmetim drejt për drejt zonja dhe zotrin. Ndalemi pak tek tema që ndoshta dje ka prekur shumë komunitetin e sportit dhe sidomos të voleybollit. Faqet e rrjeteve sociale dje janë pushtuar nga postimet ndryshme dhe dedikime që janë bërë Vangjil Kojës, absolutisht ndoshta njeriu më të madh të voleybollit shqiptar, një personazh që besoj e mban mend Aulona, një kontribut i jashtëzakonshëm me ekipin kombëtar. Kanë dhënë shumë talente. Dinamos kanë dhënë shumë talente. Njëri që jetonte në fakt me voleybollin nga mëngjesi deri në mbrëmje, deri në ditët e tij të fundit të jetës. Dhe për këtë arsye, kam dëshirë që të kemi një komunikim të drejtpërdrejtë tani edhe Shaban Ukën, i cili ka qenë në programin ton edhe në të kaluarën, është një voleybollist që nuk ka shumë nevojë që unë ta prezantoj se cili është. Një prej atyre që pati fatin që të stërvitet dhe të jetoj njëkohësisht me Vangjil Kojën. Mirëmëngjes Shaban. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Me të drejtë, Krisi e cilësoi si babain e voleybollit shqiptar dhe nuk ka qenë i vetmi. Pra kjo ka qenë, mund të themi kështu, kryefjala e gjithë komenteve që janë bërë ditën e djeshme në lidhje me këtë figurë të voleybollit, apo jo? Me të vërtetë ashtu është, ndihem shumë emocionuar për momentin. Një humbje pa imagjinueshme. Për këso gjela ka qenë babai jonë, se të përshë. Vite të tëra, a i ka sërvitur ekipin të në voleybollit dhe mund të them që mund tjetë rast unikal në botë që një trajner mbi 30 vjetë të sërvitë një ekip që ishte Dinamo e Malle. Që i krijoi Dinamo e Malle, arriti dhe në katëshën e Europës, me shumë profet, pa numër ta, jo vetëm e si trajner, për edhe ne si lejtarë, pa kemi arritur maja dhe voleybollit shqiptarë. Ne kalonim orë të tëra, kemi kaluar vite e vite, dhe ishte bërë profesor Gjela si pjesari i familjes, pra ishte pjesa më e madhe e jetës tonë kalonte me profesor Gjelën, balët sportit në grumbi me të bëdim neve për neshet ndërkombëtare, shumë aktivitetet të tjera. Dhe ishte një humbje shumë e madhe për jovet për familje e pi, për djalin, për landën, për emë, për zërë për ne që kemi kaluar vitë. Shaban, unë mbaj mend profesorin të ndjerin, Vangjil Kojën, që vinte edhe ditët e tij të fundit, madje mbaj mend edhe në muajt e kaluar që vinte ndiqte ndeshjet tona në pallatet e sportit në Korçë, në Tiranë, kudo, pra një dashuri jashtëzakonshme për sportin e voleybollit, që të them të drejtën, shumë pak veta e gjen sot e kësaj dite. Jo shumë pak, por shumë vështirë të gjesh, me të vërtet ashtu si thoni ju, pra i edhe kishte vështirësi në etje, dhe nuk binte pra ndeshje pa, ishte jeta, voleybolli ishte fryma e ti, jeta e ti, gjaku i ti. Qëfar e bënde kaq të veçantë Vangjil Kojën? Qëfar e bënde atë që të konsiderohet me të vërtet me plot gojt, i thonë të gjithë baba i voleybollit shqiptarë? Një karrierë e jashtëzakonshme sigurisht, po edhe pas ta themi kështu pensionimit, vijoj për sëri tjetë pranë të sport. Atë e bënd dhe të them, a i ishte, e kishte me gjak punën, a i që njeri i pa lodhur, nuk mund të imaginosh stërvitje që bënim ne, disiplina që kërkonte, pra a i nuk të falte, që të thuash në orarin e fillimit dhe të mbarimit të stërvitjes. I hekut? Tamam i hekur, unë ja më kujtohet, më kujtohet dhe tashi një nga top të ekipit, Andi Tirana, erdi një dit, që doj që erdi, fillon dhe se vidje në ora 3, me këshim unë 3 o në 5, ma zë dhe, a dit ishë në ora 3, a i vjen në 3-5 me biciklet, ne këshim filluat së vidje, a i erdi dhe u drejtua për në dhomë në gjveshe, si dori profesori pare, ndarë tha, Andi tha, dhe e ke pa orën sa është ora 3-5, ka 5 minute që ka fillu sërbitja ta, që që ti për sot je i përjashtuar profesor, për qëlloj e ju, jo për që nuk ka, disiplina është disiplina, ti duhet të ishtë në 3-10 këtu, sa, të 3 të filloj sërbitja, pra është një që e mbaj mënd, pra ishte nuk të falë të centimin si të cua, ishte shumë i panohën për një tje. Me një mentalitet fitues, apo ja, me një Nuk e kam parë në asë i trener këto cilësit që ka pasë për dësër Gjela.
edhe në gjatë stërvitjes, ngulmonte shumë në përvetësimin e elementëve teknik të çdo lojtari, i gjente pikat e dobta lojtarit dhe ato ja stërviste që ai të kalonte ato dhe të përmirësonte elementet teknik. Dhe këtë pasion për voleybollin ai ka trashëguar edhe tek familja e tij, ka të birin gjithashtu një trajner. Pastaj nipi gjithashtu niprat. Dy nipa tom, të dy. Po Kristi që luajnë voleyboll. Djali, vajza, dy nipa, pra voleybolli ishte jeta e familjes profesor Xhelios. Kështu që tradita vazhdon. Shaban, ne po flasim, lejo të përmend pak edhe titujt që ka marr në Evangel Koja, nderi kombit, mjeshtër i merituar i sportit, nderi voleybollit shqiptar, nderi sportit shqiptar. E për të vazhduar pastaj me sukseset që ka pasur si trajner dhe si sportist, 23 herë kampion me Dinamon, 17 herë fitues i Kupës Republikës, 50 herë fitues i kupave të ndryshme jubilare, 2 herë fitues i Spartakiadave kombëtare, 100 ndeshje ndërkombëtare me Dinamon dhe ekipin kombëtar. Dhe gjitha ajo për cilën gjitha e kujtojnë vendi 4 me skuadrave kampionet Evropës në vitin 1972. A mund të përsëriten këto arritje? Them se me gjithë dëshirën që kam që duhet të arrijnë, por vështirë për të arrijnë të shumë se që një ka arritur për të gjitha dhe ekipi janë Dinamo dhe ekipi kombëtar kuptohet. Dhe uroj që të ndjekim si të thuash brezi sotëm të ndjeki atë rrugën e profesor Xhelios, në rrugën e rrugëtimin e voleybollit. Shpresojmë që të jetë kështu vërtet, besoj që do ta keni në mendjen tuaj sot, është një ditë e veçantë edhe për ju, por që ta një matë më dhejnë që ngele në parë si shqitarës fizike. U i dëruat momentin që morët vesh lajmin një ditë më parë, apo jo? A dëshim, nuk ka pas lajmë të tjurën. Unë me gjithë se kam kalua shumë vite me profesor Xhelios, si trener lojtar njërë, rreth 18 vjetë se kam pas trener, përveç asaj. A i pas i iku në Itali në 90-ën, u rikëthuje pas taj dhe unë edhe në kur kam qenë trener, pra kam profesor Xhelios më kanë gjithë, si të thua që më ka ardhur, nuk klientë e stërvitje pa ardhur, më dimonte, si të thua si drejtor teknik. Në ndeshje, vinte në gjdo ndeshje i këshbiloja, rinde ke shkallët aty në gjithë dhe më mbante statistikat e ndeshje. Dhe mi jepte në bas ndeshje dhe vinte i analizonim bashkë. Pra, të mund të në qenë gjithmonë. Është diçka që e ka bërë dhe rivonë, madi edhe në skuadrën tonë, vite më parë, e ka bërë profesor Xhela diçka dhe tjilë. Ju spesifikisht, Shaban, jeni prej atyre që Xhela, ta them kështu, krenoj, sepse e bëri vetë si të është voleybolist me emrin që ju morët duke kontribuar në voleybol. Unë e kam thënë vetë tjetër që fati imi mafë që rash në duhet e profesor Xhelios që arritë për atë që bua arritën. Shumë mirë njoje, jo vetëm e juaj, por e gjithë komunitetit të sportit dhe jo vetëm të voleybolit që e kujtojnë këtë personazh shumë të rëndësishëm. Faleminderit që i ndatë me ne këtë emocione. Faleminderit të zotë ju të ka qishit me ne sot. Faleminderit juve, faleminderit shumë dhe juve, i paharruar për sot njëra. Faleminderit ditë mbarë dhe ju. Mirë, na vjen keq kur ndajmë figura tilla kaq të rëndësishme, se flasim për Dinamon e voleybollit. Më pas erdhi Krishti Çipi, kujtoj ata trajnerët e famshëm Dinamon vërtet na ka bërë Tartari. Çipi është futbollisti i flamurtarit, ja, e shikon sa kurioz vetë. Tartari që ne e kemi intervistuar, por me Latasën dhe me shumë të tjerë. Do doja shumë faktikisht, në mos ta kisha parë të kisha qenë më pak më shumë prezent. Një herë mbaj mend ka ardhur në seancat tona stërvitore, edhe e ka drejtuar një seancë stërvitore, ka qenë totalisht diçka tjetër, një metodologji pune tjetër, shumë i rrep njëkohësisht dhe normalisht të gjithë sportistët që ndronin drejt para ti nuk ishte sigurisht autoriteti i njeriu profesionist. Mirë, do ndryshojmë komplet temë më pas, do të flasim pak dhe për atë që do të jetë tema më kryesore që do të na shoqërojë deri rreth orës 10, flasim për marrëdhënien e teknologjisë me fëmijët, sapo përdoren laptop deri diku edhe në mësimdhënie dhe a është vërtet kjo mënyra më efikase dhe si po reagojnë fëmijët në lidhje me këtë? Këto janë temat tona pas pak. Thank you.
Ja ku jemi drejt për drejt, ora është 09:08 minuta këtu në dita jonë në A2CNN. Jemi në pjesën e temës sonë, asaj që duam tirim pak më gjatë, pak më shtruar dhe ta diskutojmë dhe ta shikojmë bashkë. Sepse ne kemi folur shpesh për teknologjinë, se si ajo po përqafohet nga gjithë ne, por është bërë pjesë duam apo s'duam edhe fëmijëve, sepse jo në pak raste, sidomos për shkolla private, shohim që mësimi bëhet jo vetëm nëpërmjet librave, por edhe nëpërmjet laptopëve apo shumë le të themi programeve që duhet të ndiqen nëpërmjet internetit. Dyja janë të mira, libri sigurisht mirë edhe ti, por edhe teknologjia po shihet si gjithmonë një zgjatim i librit, edhe sa mirë është të bëhen të dyja bashkë dhe edhe të cilin dobi për fëmijët edhe studentët. Për këtë arsye jemi në studio sot me ekspertën e arsimit Irisa Ruçi. Irisa Ruçi, mirëmëngjes. Mirë se vjen. Danielin Agollin, i cili është studion për informatik. Studion për informatik ka bërë shumë gjëra faktikisht. Ka bërë edhe programe, të cilat janë lojra që përfshin edhe studimet edhe mësimet për fëmijët. Bukur, shumë interesante kjo që ti bën dhe do na tregosh pak më vonë. Po Irisa, le të flasim pak pikërisht për këtë, pra teknologjia dhe fëmijët. Pra flasim për fëmijë, të cilët ndoshta një pjesë tani, siç tham, shkollat private, por ndoshta shumë shpejt edhe në shkolla publike shpresojmë që kjo të ndodhë, do të jenë përballë teknologjisë, përballë laptopit, do duhen të bëjnë atje mësimet, do të komunikojnë me mësuesin në një mënyrë krejt virtuale shpeshherë. Në fakt ka hyrë edhe tek shkollat publike, kanë në bisedat me mësuese me të rinj, ka shumë shkolla të cilat kanë implementuar laborator të rinj të informatikës. Sigurisht teknologjia absolutisht që është një vlerë e shtuar tek sidomos tek të rinjt, sigurisht po shkojmë drejt teknologjisë, pra përshkojmë drejt asaj botës digjitale. Unë vetëm partizane e pjesës që sa më shumë të shmangim në fazat e para, aq më mirë është. Pra jam partizane asaj të pjesës që vlejnë tek një fëmijë, për shembull, vlejnë shumë më tepër lojrat që bën në terren, pra i shërbejnë shëndetit le të themi fizik shumë më tepër, ato le të themi ato socializimet që ndodhin në realitet dhe jo aq shumë socializimet virtuale. Pra nuk ka besoj ende atë kapacitetin për të bërë ndarjen midis të mirës dhe të keqes kur është ende fëmijë. Pra ka domethënë ka dhe siç ka dobitë veta që një fëmijë të rritet, pra të rritet në kohën, të rritet të ecë me hapin e kohës, ashtu është e rëndësishme që edhe të shijojë atë kohën e vet, pra të marrë kohën e vet herët për ta ulur përpara laptopit dhe për të kaluar atje. Është e njëjtë sepse unë shikoj dhe kam një pikëtim pak që është fëmijë e gjykoj edhe nga ajo pikpamje, ka pasur paktën ka qenë brezim, ka qenë ajo ideja që vajzat do bëhen mësues, djem do bëhen polis, do bëhen futbollist, këto gjëra. Tani unë dëgjoj nipi thotë do bëhem youtuber, thotë se fitoj lekë. Domethënë i ka ndryshuar ai fokusi. Po ka vënë tani një shembull shumë në aspekt. Po pra, besoj mendon ndryshe. Po, mendoj ndryshe për këtë pjesën se ka motrën që është 2 vjeç tani, edhe e shoh këtë pjesën se mos shikohet në një absolutizëm që okay, duhet jetë ose patjetër fizike ose bota digjitale. Ajo që e vogël e ka pasur këtë pjesën, ka pas një tablet ose një pajisje elektronike me cilën ka interaktu, por një kohë si shof që aktiviteti fizik që ajo bën apo që një vjet diçka tillë, një vjet pa një muaj, pra ka qenë me laptop, po, do të thotë që në vogël po me një tablet që ishte atëherë thjesht fëminor që thjesht bënte zhurmë dhe më vonë në një pajisje digjitale. Dhe e pash që kur vjen puna për zhvillimin e saj, përkundrazi jo vetëm që e efektoi për mirë, por nuk i efektoi keq tek aftësitë e saj sociale, pra del me fëmijët, tash që angazhohet. Po ti vetë kur ka qenë momenti që ti je dedikuar, le të themi, teknologjisë dhe hera parë kur jam përplasur në pjesën e teknologjisë, isha 6 vjeç, ka 5 vjeç, më morën një nga ato të
Super Mario, sa të të vogla të vjetra të parë që ishin. E kisha të limituar, kisha 1 orë, 2 orë kohë që mund të luaj, ishte maksimumi në ditë dhe mezi e prisja ato orë, ndaj më ka sjellë pasionin e fare ku ti ishe në një botë komplet tjetër dhe çdo gjë që ti bëje efektonte atë botën tjetër komplet. Po 6 vjeç është e kuptueshme, po 1 vjeç shumë ekspert Daniel thonë që është ende moshë e hershme që ti ta ekspozosh fëmijën 0 deri në 3 vjeç në fakt. Është moshë e hershme që ta ekspozosh fëmijën me ekranin. Se ndoshta sjell pasoja në shëndet pak më mbrapa. Do jetë e pamundur, pra se sido që të jetë prindi do e ketë në dorë, domethënë telefoni, fëmia është kurioz, por sa më shumë ta shmangësh në fazat e para, jam domethënë absolutisht që nuk mund ta ndryshoj mendimin e kjo pjesa, sado që fëmijët sot gjithmonë do përballen gjithnjë më tepër me teknologjinë, është kjo pjesa tjetër e tha edhe djali që një orë, dy orë ka pasur, pra ka qenë e konfuzuar dhe është mirë kjo pjesa. Brezi paktën deri në një farë moshe ka pasur edhe atë kontaktin, le të themi fizik, pra e ka bërë interaktivitetin. Edhe një fëmijë 2 vjeç e ka atë sepse e ka sido që të jetë atë kontaktin fizik që i duhet. Por mendoj një të ri, le të themi 15 vjeçar, i cili të shkëputet realisht nga bota reale dhe të jetojë në një botë virtuale, kjo kthehet në një rrezik, pra një adoleshent i cili është ekspozuar ndaj një zhvillimi të tillë javë. Pra, ekspertët e IT-s edhe ata që programojnë, ata që merren me këto shkenca këtu ndahen në opinion, sepse thon çfarë të keqe ka që ti thjesht ka shumë. Sepse ne po shikojmë shoqëritë e zhvilluara më së shumti, ata shoqëri të cilat janë të zhvilluar nga ana teknologjike, po domethënë duan ta kufizojnë sa më shumë të mundën sepse duan të japin një hapësirë tjetër socializimit. Pra ja kanë që shoqëri të cilat kanë pasur një shkallë depresioni social shumë të lartë se sa pjesë Në disa kohë ndonë për shëmbull në për para ekranit dhe jeti që si shthot me të drejtë Irsa që e kanë shumë të mendim që pak social që nuk ke shok sepse e kalon gjithë kohën para kompjuterit i studion për informatik që edhe shkolla dhe këta dinë ta menaxhojnë atë pjesën se këta janë domethënë ata ai që dita përdori mirë kompjuterin bën efektin e kundët pra është ajo që i hyn në dobi shoqërisë. Unë jam për ata të cilët ende nuk e kanë kuptuar peshën që ka le të themi teknologjia dhe e keq përdorin, pra aty kthehet në një rrezik nëse nuk i lënë mundësi këtyre personave që një moshë të hershme minimumi të lidhen me këtë pasionin, të lindja jo, sepse diçka e brendshme i ekspozuar ndaj kësaj, prandaj të vjen vullneti, atëherë nuk do mund të bëhen të mirë. Unë më para kam pas një nga ato iPhone-ët kisha 4-ën që më kishte kaluar mami, edhe ishte pajisja vetme elektronike që kisha, cila më ndihmonte për këtë pjesën e teknologjisë. Dhe ideja është nëse nuk do më vonë, nuk do mund të upgradeoja të kisha disa të tjera, një ekspozim tjetër që unë të zhvillohesha, nuk kam sigurisht se do të kisha. Krijon varësi ky pasion i yt? Them drejtën, deri një pikë jo, sepse gjitha kanë atë dëshirën të kontaktojnë me njerëz, të flasin me shoqërinë, të dalin, ajo është një gjë që është njerëzore, ne kemi si specie këtë që duam të interaktojmë me të tjerët. Por nuk është se limiton dhe aftësitë sociale, nëse vërtet don që të jesh patjetër në botën digjitale, ke mundësinë me VR të jesh në 3D personin tjetër e ke aty dhe mund të kontaktosh edhe nëse ai është në Kinë, ti je këtu, është direkt 1-1. Ky është problemi, domethënë që e ke 3D, nuk e ke atje. Do ta rrash, vetëm do ta shash, nuk e rre dot atje në bankë, ka rrezik në vetë kjo. Ti je si shqetësim dhe unë jam dakord se shumë veta është si shqetësim. Jo shqetësim, domethënë se nuk dua ta shikoj bardhëzisht çdo gjë. Jo bardhëzisht. Ka dhe ngjyra të tjera, domethënë duhet në një masë se duhet i kontrolluar. Pra unë jam dakord që edhe një i ri të marrë informacion, pra duhet të vendosur në për shkolla, duhet të folur fuqimisht për të, sepse dija asnjëherë nuk të çon, le të themi drejt një qorsokaku. Sa më shumë të dish, aq më shumë dita menaxhosh atë aftësinë që ke ose atë që të ofron diçka. Pra unë jam edhe për shumë tema të tjera që duhet të futen në sistemin arsimor. Për shembull, ka qenë disa kohë më parë debati që edhe feja madje duhet të njohurit fetare dhe kultura fetare duhet të futur në sistemin arsimor, jo më teknologjia. Pra jam për këtë që duhet marr informacioni. Çështja është pastaj se si duhet punuar që ky informacion të mos i kthehet në le të themi në bumerang atë që e përdor. Nuk është mirë në një anë të pjesën se projekti për cilën fitova tek Albanian Skills vendin e parë, domethënë, kishte të bënte për këtë një kompani e cila si produkt kryesor ka video lojrat për me qëllim për të mësuar të rinj. Dhe gjithë janë munduar ta bëjnë deri diku, po asnjëherë nuk del fiksa ashtu siç duhet dhe më që në vitin nga ne donim ta bënim. Prapse mos thiet jo ndarse kjo varësi që kanë, se mos integrohet. Tetërin.
Po kur flasim për shembull për ekspozim të ekraneve që në moshën që ti thua për shembull për motrën tënde, në moshën 1 vjeçare, 1 vjeçare kishte një pajisje jo digjitale, e cila ka ndritur okay, ato shumë. Është një marrë parasysh edhe shumë familje shqiptare që i domethënë në mungesë të durimit prindërimit lën telefonin që fëmia të hutohet atje. Këto janë ato që sjellin pastaj shqetësime shëndetësore në radhë parë, por edhe ndoshta probleme edhe mentale në të ardhmen. Po bën edhe po të shikosh një fëmijë që ka ndetur disa orë përpara televizorit ose ekranit ose kompjuterit, mirë që është domethënë i skuqur në fytyrë, por është edhe shumë më i acaruar, le të themi, në mënyrën se si komunikon me të tjerët. Mm-hmm. Po ti për shembull nëse do të zvendçoheshin librat me një laptop, iPad apo çfarë? Unë si zvendçoj. Ka mundsinë nga e besoj kundër është kategorike. Jo, nuk e zvendçoj asnjëherë atë ndjesinë që ti jep fleta, ti jep libri. Më duket leximi më duket ndryshe ose ndoshta jam mësuar unë që në fazat e hershme që e kam prekur librin edhe e kam ndier për ta lexuar. Pra, absolutisht që do shkojmë edhe drejt asaj pjesës tjetër që do që lexohet dhe kemi shkuar drejt asaj pjesës tjetër virtualitetit. Por çështja është që absolutisht që nuk do të zëvendësohet. Ti Daniel besoj e komplet kështu. Jo 100%, po 99% po, se ke në dy anë. Se, në najti kundër argument asaj po, që tha. Po, në të dy aspektet. Një është nga ana që gjithë bota po thot le të shkojmë drejt ekologjisë, të shkojmë drejt riciklimit, drejt mirës dhe atëherë pse po i prem pemët për të bërë libra, që është argumenti më i përgjithshëm. Okay. Pastaj ke këtë tjerën që më shumë e shoh, ndoshta vetëm në Shqipëri, po e di që në gjithë botën kështu është. Motra ime kur shkon shkollë ka çantën plot. Dhe është gjëja më e rëndë për të bajtur mos kur ka dhënë mua. Kurse unë kur shkoj në shkollë kam vetëm telefonin ose thjesht laptopin, i cili nuk peshon ai shumë dhe ka të gjitha librat aty janë digjitale. Pra nëse ti po thua që drejtimi i botës është në këtë anë. Nisa ta mbylli gojën, ka shumë të drejtë me këtë që thotë. Jo, sërish, jo, është, domethënë, ajo le të themi, ajo çanta në kurriz është programuar që një fëmijë ta mbajë, domethënë nuk është se i bëhet pengesë në jetën e përditshme, ka edhe forma alternative. Pra nuk është nevoja që ne të marrim 6 libra me vete, pra absolutisht që nuk janë për këtë. Por nuk mund të jetë që hajde ikim nga libri se na ndon çanta që mbajmë librin, domethënë është absolute kjo pjesa. Por që gjithsesi duhet një moderim, pra duhet një moderim dhe duhet një mas për çdo gjë. Për çdo gjë ka mas, si thon asaj gjella me krip dhe kripa me karar, domethënë është pra nuk jetë kaj 99% që Irisa, nëse ne bëhemi pak më shumë vizionar, e kuptojmë që në një të ardhme të afërt do të kemi librat me pajisje teknologjike, këto çantat me pajisje teknologjike, kemi shkuar drejt asaj rrugë. Pra fakti është që okay, më mirë ti kemi me le të themi në pajisjen teknologjike sesa mos marrin fare sepse ka pasur shumë që nuk merrin çanta fare me vete, kështu që një zgjidhje është edhe kjo. Por që gjithsesi unë nuk jam gjithmonë kategorike, pra nuk jam kategorike se dëgjoj shpesh që thonë na duhet teknologjia, do i futemi teknologjisë të rindëm do merrem me teknologjinë. Jo, ka nevojë të merren edhe me artë, ka nevojë të merren edhe me sport, ka nevojë që të kemi edhe e basketbollista. Ja, ta gjen pak se ja ku e keni shembull më të mirë, ai nuk përgjigjet më shumë se sa. Patjetër që po, e ka talent, e ka pasion, por që këtë ka pasur pasion, nëse do ishte për shembull basketbollist, jam e sigurt që do thoshte le të ketë një reduktim se njeriu i nevojitet dhe sporti, pra shikohet edhe nga këndvështrimi i profesionit. Po, ja ta lëmë Danielin përgjigjen. Po, patjetër nga ana fizike sigurisht, sepse edhe unë vetë e bëj shërbimin edhe ka asë dhe palesën, sa për workout... Nuk e bën të redës, të më tërë nuk shikone kompjuter dhe... Mund të bësh, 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 mund të bësh. Kënë mënyra shumë ndryshme. Më e fundit që ishte një që doli në internet së fundi, që është mënyra më fan, Minecraftin nuk e dinë se një të siloj, ketë mundur të mbante një 3000 të thjesht, hecën, sa hecën digitalisht e ajo bota digitale, doko që ti luni, duke vrapuar, duke hecën, të vindu shkaj. Po, e gjithë kohës në revizi, aktiviteti fizik për ty është shumë i mirë, edhe bën edhe më argëtu se për lojnë që ti pëlluan, sepse në djenë atë që për bën. Kurse nga ana tjetër, se ndoshta kam pak më freskët. Pra pjesa... ti thua të shmangësh atë monotoninë, të shkuarit atje në palestër, ngrehat të shtangën, jo, në fakt, ajo është mund të rish ulur te divani dhe të shikosh tjetrin që në lojra që vrapon e thuash unë do dobsohem tani se po shikoj domethën po 12 orë ti je duke luajtur është ideja sepse ti je në vend atë vjesë dhe ndjen atë kur lëvizë ke mënyrën e të hecurit tek ajo pra është gjithë ajo digjitale po ajrin që merr kush ta zëvendëson domethën se
un edhe palestrën nuk e, domethënë nuk e vlerësoj përpara, shikoja për shembull kur bëja atë të vrapin nga liçeni, shikoja që kishte edhe të tjerë që shkonin tek pista, por thosha se si mund të kesh natyrën aty e pemën dhe të marrin si apo ndaj. Po shumë thjesht, një ndër gjërat që yes, është që një gjëra që po integronim vetë kjo e lojës. Të marrin pemën dhe të vendosim te Rita Nili të shkëtë përgjigjet se kemi më të bonskling këtu në studio, ta respektojmë pak. Me çka kam parë te trinë vetë vetja ime, kur ti luan një lojë ti do të shkosh në nivel tjetër, ke një fash problemi, ke një armaturë, një lojë, një gjë që për të thënë është e lezetshme ty të rreq. Ke mënyra shumë bukur, të cilat ti mundesh të jesh jashtë, një ambient të jashtëm, ke barë në shigjel për të shkosh edhe në njerëz mund të jetë sociale si event që bëhet, ti do vendosë si është një VR shumë të thjeshtë, ti e shef të gjithën atë që po ndodh, ndërkohë po vrapon, po ecën, po bën pjesë të aktivitetit fizik në ambientet të jashtme. Pra është mënyra ti integrosh të dyja. Nuk kam se ti jam ose kjo ose ajo. Po si duan të shohin o Daniel? Duan të shohin të bukur, domethënë duan të shohin edhe gjelbërimin, nuk do të ecësh. Domethënë të ecësh po thua dhe të ecësh si robot, pak a shumë, domethënë ti vraposh dhe vraposh si robot, sepse ke lirin tënde, por nuk ke veten në kontroll më. Pra e di edhe këtë, domethënë që teknologjia në një farë mënyrë të përfshin, pra të ta merr atë kontrollin që ti ke. Kështu që absolutisht, domethënë nëse unë do të bëja një, le të themi, një thirrje të rinjve, është që sigurisht që duhet ta njohin teknologjinë, pra sigurisht që duhet të integrohen tek teknologjia sepse është pjesë e së ardhmes, është pjesë e asaj që do të bëhet përditshmëria jonë, pra nëse ti mbetesh jashtë, ka diçka që do jesh shumë shumë jashtë mode, në thonjza, po shumë jashtë mode edhe për njohuri, patjetër, sepse nuk do të jesh më brenda të realitetit. Ka ndryshuar tani. Absolutisht që po, nuk është më një lloj si brezi i prindërve tan, për shembull, që kanë njohurinë minimale të teknologjisë si brezi jon, pra të duhet të adaptohesh me të rinj. Daniel, ti e ndjen veten disa hapa përpara shoqërisë? Oho. Disa hapa para ndaj gjithë shoqërisë, sepse shumica e rinis tani po ndihet me këtë anën e avancimit. Po e shoh si, sepse një pjesë e mirë e Shqipërisë nuk e ka këtë ambicien për teknologjinë dhe ta integrosh, ta kesh sa më shumë. E shoh që deri diku po, dhe do doja të ishte akoma edhe më shumë. Po le të shohim pak çfarë thon shifrat, faktet, dhe për këtë na ndihmon gazetari ynë Arment Pirë që është gati dhe besoj do të na ndihmojë për të hedhur akoma piper bisedës son. Kështu që Arment, me çfarë do të na vish në ndihmë tani? Çfarë thon ato shifrat? Do të pozicionohet njërë në këtë debatin në libra versus teknologji. Ti si e njërë, njërë ka Kristi, ku je vendosur? Unë mendoj që janë të pjesa tradicionale e librit, besnik ndaj marrjes së dijes në mënyrë të shkletuar, por nga ana tjetër dhe përdorimi i mjeteve teknologjike padyshim ka një rëndësi të lartë, sidomos për motorikën e trurit të fëmijëve. Madje personalisht kam pasur një rast në fazën e parë të autizmit dhe u sugjerua të paktën nga mjekët psikolog përdorimi në një fazë caktuar i tabletit me loja formuese bashkangjitur dhe me pjesën e logopedisë apo aktivitetit fizik. Pra duan si thua për përbashkuar të dyja aspektet, dhe aspekti domethënë që aktiviteti fizik apo mjeti fizik, qoftë libri apo çfarë do, duhet bashkëshoqërohet edhe me pjesën teknologjike. Ndërkohë ka pasur disa studime të shumta brenda vendit por dhe jashtë vendit, megjithatë duhet të themi që digitalizimi i shkollave në Shqipëri ka nisur rreth vitit 2014-2015 me krijimin e laboratorëve të ndryshëm, edhe pse statistikisht nxënësit shqiptar kanë një kompjuter për 27 nxënës, pra kemi ende, jemi ende në larg asaj le të themi shtrirjes totale të pajisjes të paktën me kompjuter apo me laptop në shkollat publike, ndërkohë nga ana tjetër laboratorët smart janë si thua epiqendra e qeverisë përsa i përket viteve të ardhshme, por dhe gjatë vitmi për të furnizuar shkollat, sidomos shkollat e reja, me laborator të tillë për nxitur gjithë zhvillimin le të themi të fëmijëve nga ana e teknologjisë. Ndërkohë disa studime të cilat unë kam bledhur, bëhet fjalë për një studim për shembull të vitit 2017, zhvilluar në Britaninë e Madhe, ku pjesëmarrës ishin rreth 300 prindër dhe 50 mësues për debatin se si ndikon iPad-i në përdorimin e le të themi të fëmijëve dhe nxënësve. Pra si ndikon negativisht apo pozitivisht, dhe 65% e prindërve shprehen se iPad-i mund të ndihmojë fëmijët në angazhimin e tyre në procesin e mësimit. Ndërkohë që 72% e prindërve të tjerë kishin frikë nga varësia e teknologjisë, sepse ndoshta iPad-i do të përdorej jo vetëm për mësimmarrjen e dijeve, por edhe për sa i përket lojrave që u përmendën pak edhe në studio. Ndërkohë nga ana tjetër 80% e mësuesve ishin totalisht të bindur se përdorimi i teknologjisë është një mjet i dobishëm për sa i përket mësimit interaktiv, ndërkohë që ka pasur tentativa që të gjithë përfshiheshin në atë pjesën e le të themi të përdorimit teknologjik. Ndërkohë, matematika, anglishtja dhe aftësitë e komunikimit besohet sipas të po të njëjtit studim që nga fëmijët përdorimi i teknologjisë mund të avancojë.
pra në aftësitë e sa i përket këtyre lëndëve të përdorimit të iPad-it në shkolla. Ndërkohë, një studim ndodhur në Shqipëri rreth vitit 2019, i Universitetit të Tiranës ka qenë, le të themi, institucioni i cili ka udhëhequr këtë studim, bëhet fjalë për përdorimin e iPad-it, le të themi, gjatë mësimit dhe 75% e nxënësve shprehen se iPad-i i ka ndihmuar realisht në mësim nxënien e tyre përsa i përket gjitha njohurive që marrin. Megjithatë, ka dhe një aspekt i cili është pak le të themi i rrezikshëm përsa i përket një raporti të UNICEF-it në vitin 2020 ku tregohet që përdorimi i internetit në moshat e fëmijëve është diku tek 9.3 vjeç. Pra përdorimi i internetit, jo i tabletit apo iPad-it. Mm-hmm. Pra nuk flasim për si thua tabletin si mjet teknologjik, por për përdorimin e rrjetit të internetit. Ndërkohë që gjasat janë që moshat të vijnë drejt uljes deri në 7 apo 8 vjeç të përdorimit të internetit dhe kjo le të themi shihet si rreziku më i madh, domethënë sa i përket zhvillimit teknologjik. Ndërkohë një pjesë tjetër, domethënë e studimeve që janë zhvilluar edhe në Shqipëri rreth vitit 2018 nga rritat e shkollave, bëhet fjalë për 70% e mësuesve që besojnë se teknologjia rrit angazhimin në shkolla, ndërkohë që mësuesit po ashtu shprehen edhe të papërgatitur për sa i përket përdorimit të teknologjisë. Pra ka një lloj dhe me avancimi i cili është deri diku, domethënë i përthithur mjaft mirë nga nxënësit, por duan që edhe infrastruktura shkollore të ofrojë mundësinë në këtë pjesë. Qartë, mirë, më na ndihmove shumë me shifra. Por Danila, tregu pak konkretisht për zbulimin tënd ose për ato programe që ti ke realizuar, sepse ti kryen lojra ku në qendër të vëmendjes janë dhe programet mësimore apo jo? Përthithja e mësimeve dhe leksioneve nëpërmjet lojrave. Një nga projektet më të fundit që tash që fituam aty ishte kjo, sepse ideja është të ishe thonë dhe të statistikat, ndjen më të angazhuar të rinjtë, edhe gjithë në përgjithësi, sepse ti është diçka që ti të e përdorish, si telefonin dhe hapësh, atë lojnë donë të hapësh, pse jo një kohësisht mos mësosh diçka. Unë deri në klasë të nëndë, në fund klasë të nëndë, nuk i disha anglisht, në isha nivelli nëndës e gjashtës si notë, dhe nuk e dija si gjuhë, mendova kur nuk dhe mësoj, sepse nuk më duhet. Gjatë periudhës verës, po luera loja me mishë, edhe më vinti nati me vetën, sepse unë si kaluja do të misionet, nuk më vazhdoj do të më shumë, nuk më kapësha do të. Po dhe instinktivisht duke i kaluar këto, duke i mësuar, arrita me ripërsëritje vetvetiu e mësova si gjuhë. Dhe kjo ndodhi edhe thash pse jo mos replikohet kjo edhe për gjërat e tjera. Dhe gja aplikohet, domethënë në subjekte të tjera. Pak a shumë si ishte loja që ti. Atëherë kemi ideja është një biznes i cili ka si qëllim për prodhimin e produkteve që në këtë rast janë lojrat. Kemi me produkte të ndryshme, të cilat tek të rinjt janë modele 2D dhe janë në promoshat e vogla, janë të thjeshta, janë nëse ti don për shembull televizë shpatën që të kalosh misionin të bësh një gjuetje, do të dalë një pop-up shumë i thjeshtë për një ekuacion matematike, që është 2 + 2 bën 4. Pra okay. Gjëra të thjeshta që ti i mëson instinktivisht. Pra, stimulon për të ekuacionin që të kalosh nivelin. Po, dhe është diçka që në fakt e kapa nga motra. Tani që është 2 vjeç e shoh që kur se tani më në fund e kemi ekspozuar te YouTube. Motra po e përdor kështu si një eksperiment social. Po, është eksperiment social. Dhe e shoh që instinktivisht din të shtypi skipin, e gjen X-in tek ecat që më çudit ku kanë ato të YouTube-it, din ta zgjidhë video, shkon vetë tek aplikacioni, mban të ngjyrave dhe simboleve din ti. Mosha e motrës? Tani është 2 vjeç. Edhe fakti që mund ta bëj këtë është impressive. Sepse nonës më deshtë një mësoja e qikë të gjë, përse kjo mësoj vetë. Pra ne shofë që është diçka që funksionon, donë të bëj, i pëlqen që e bënë, dhe pse jo mësoj mësoj një fi. Të drejtën, Irisa, të gjithë ishim të lumë tërë kur vinte ajo ora informatikës, apo kur vini në orë që kishin lidhje edhe me diçka kompjuterike, teknologjike, pra na e të rishte vëmendjen. Absolutisht, po, pra, unë nuk jam kundër teknologjisë, do me thënë, unë jam shumë pro dhe e inkurajoj jashtëzakonisht shumë, do me thënë që sa më shumë njohuri është ketë, aq më mirë është. Çështja është që shikoj edhe pjesën tjetër, pra nuk jam kështu euforike në maksimum për të thënë që po dhe vetëm teknologjia dhe kaq, pra shikoj ato drejtëhijet, le të themi. Një nga ato për shembull është unë shikoj tek detyrat që jep studentëve tani, për shembull mund të jetë ajo pjesa e kërkimit, e cila absolutisht që mbrapa një kërkimi për shembull ka nevojë që të ketë edhe një logjik, një shtjellim të asaj që ke kërkuar. Ne shikojmë që janë shumë shablone, për shembull detyrat e një njeri 20 vjeçar, një njeri 20 vjeçar i cili thjesht gjen gati diçka dhe të paraqet një punim që e ka marr copy paste nga le të themi. Ka ndodhur Daniel kjo për shembull, e ke hasur shpesh? Absolutisht, ndodh. Problemi është në fakt deri diku sepse duhet përshtatet me idenë që pyetjet që duhet t'i jepen nuk duhet të jenë ato që janë thjesht memorizim apo informacion,
pra kur pyetja bëhet siç duhet që kërkon logjikën, edhe ChatGPT-ja apo sisteme me AI të cilat ta gjenerojnë atë, nuk din ta bëjnë atë argumentin e fort logjik siç duhet për ty. Pra nëse kjo integrohet siç duhet, atëherë është mjet, mos merret thjesht copy paste. Çfarë? Domethënë është tek pjesa edhe duke qenë se ai informacion ti e gjen shumë kollaj tani, nuk të nevojitet më ta memorizosh, pra nuk të nevojitet ta mbash mend dhe duket sikur shumë ka shumë rrjedhje informacioni që do të ishin të nevojshme për shembull që një njeri të ta kishte atë bagazh, le të themi informacioni edhe tek vetja. Ta mësonte, mbaj mend që mësonin më shumë përmendesh, okay, nuk ndoshta ka ndryshuar koha dhe nuk duhet më ajo. Ajo pjesa mëso gjithë librin e ndërsisë përmendesh. Por çështja është që të ndihmon jashtëzakonisht shumë, edhe ajo pjesë domethënë ka atë efektin e vet pozitiv. Shikon tani që atë informacion që mendon se hëse do ta kesh atëherë në çdo kohë ka bërë që thjesht të përtypësh informacionin, pra të mos e vësh truen punë për ta përpunuar, për ta memorizuar, për ta kthyer në një formë personale atë informacion. Pra informacioni që merr ka nevojë ta përpunosh në bazë të vetdijes që ke, në bazë të kapacitetit intelektual, mjedisit shoqëror ku i arritur mentalitetit me cilin e mbrojtur, pra ta bësh tëndin atë informacion. Sot nuk e kem më tëndin informacionin. Pra sot është një informacion që i përket të gjithëve dhe ti mund ta gjesh në çdo kohë atë. Edhe ka diçka që për shembull tekste të ndryshme të disa lëndëve të ndryshme që neve ndoshta nuk i kishim edhe aq shumë për zemër, i kishim shumë të vështira që ti përthithim ose i mësonin përmendësh. Her pas here. Mësimi përmendësh për shembull instrumentat e sistemit arsimor. Edhe i thonin përmendësh pa asnjë vij logjike. Dhe ndoshta na mungonin pak ilustrime, ndoshta një audio që do të shpjegojë diçka më shumë praktike. Unë dëgjova disa të rinj që kishin bërë le të themi një shpikje, nëse mund të quaj të tillë, për ushtrimet e matematikës. E thash të ishte brezi im, domethënë do quhesha njeriu me fat sepse matematika ka qenë gjithmonë ajo vështirësia më e madhe dhe maksimumi që mund të gjej ishte një libër me ca ushtrime të zgjidhura. Kështu që do ishte një ndihmë e jashtëzakonshme, pra është një ndihmë e jashtëzakonshme. Kam përshtypjen që ta të rinj, do me thënë, e bëjnë edhe në formë pasioni, pra e kanë edhe pasion të tyre, sepse do njëherë ritmi i tyre është nështë edhe më i lartë se atyre që janë mësuesit e tyre, pra në qofë se unë për shumë kam talent për të shkruetur, unë e gjej një mësues e letërsie, gjej disa mësues e letërsie që e kanë, le themi, nivelin e formimit të tyre në atë fush, pra e kanë atë talent, që të më të trajnojnë drejta saj rrugën, ndërsa shpesh shohë që ka të rinj të cilët 10 vjeç, 11 vjeç, që ndoshta as mësuesit vetë, sepse shpesh edhe lëndën e informatikës mund ta japë edhe një mësuesi një drejtimi tjetër, jo një informaticien, domethënë. Dhe shikoj që këta të rinj ndoshta janë edhe e kanë le të themi në mënyrë autodidakte dhe atë talent që kanë. Ajo që mua më pëlqen është që po promovohen, pra po mbështeten. Dhe kjo gjë është për të vlerësuar që ata po mbështeten që të ecin në këtë rrugë. Ndoshta duhet ishim akoma më përpara sa i përket nismave edhe përfshirjes teknologjisë në shkollat shqiptare. Mos jemi pak vonë. Ka shumë për të bërë. Nuk ma hamonja që jemi, dhe më thënë që jemi më mbrapa. Pra, se ne shpesh flasim për problematika dhe arsimi gjithmonë do ketë dhe ka problematika. Pra, është fusha e tjilë që ka... Po, problematika që janë elementare dhe këto na duken luksa herë pasere. Jo, absolutisht jo. Dhe më thënë, në qëfë se, le themi, nuk ka qënë teknologjia që i zhvilluar, ka qënë një fush tjetë. Pra, është dhe në, le themi, ndoshta për parësi sportit. Pra, kanë pasur më shumë hapsira për të marë, pra, kompensoj njëra tjetërën. Kështu që... Daniel, jemi mbrapa? Po mendoj nga ana infrastrukturës po përmisohemi goxha, te shkolla mesme që isha teknikë ekonomike vuan laptop, kompjutra për çdo klasë, kështu që janë munduar infrastrukturën ta integrojnë, por tek pjesa e sistemit mësimor në vetvete, shoh që ka pengesa që akoma mbrapa. Ami në fillim në Greqinë antike që e vendosën, nuk e kishin mend që ishte po njëti sistem, edhe më vonë nuk e mendon që ishte po njëti sistem. Ideja është duhet të përshtatet. Unë përgjithësi matematikën nuk e kam qejf si lënd, por diçka që vërtet më pëlqen te matematika është lidhjet logjike që të ndihmon ty të zhvillosh. Pra nëse vetë se e shoh tek metropolitani që jam tani, mundon ta shtym të pjesën e logjikës nga ana jote, sepse ne profesionistë kërkon. Po kërkon, sepse duhet bësh te kodimi, duhet dish çfarë efekton çfarë. Ti sa kohë përpara kompjuterit? Tash për shkak punës dhe të shkollës dhe çdo gjë, besoj 7 orë diçka aty me patjetër që duhet bëhen.
Okej. Shtator. Besoj që po e kap shtator. A, tere. Ngjeli një faktur, Isa, e në një faktur. Jemi edhe, kur do në punë, kompjuterin e kemë para, kështu që dhe të orëshin do... Para kompjuter? Jo, po marë kompjuter, tablet, telefon, pra gjithë ekspozuar të anë digitale. Dhe duke që se ne kemi prekur dhe më përpara, Isa, këtë program kemi folur pak për depistimin në shkolla, problemet me sy, dhe me që se jemi tek fëmijët, teknologjia, Armend, qëfar na i rikutove njerë, pra shifra, qëfar thonë për fëmijët, sa të ekspozuar janë ata dhe qëfar probleme që kanë sjellë me sytë pastaj nga depistimi që është bërë së fundi? Atëherë, mesatarisht, 1 në 3 apo 1 në 4 fëmijë ka pasur probleme të sektuara sa i përket pjesës së shikimit dhe kjo lidhet pikërisht edhe me pjesën e përdorimit të shtuar të aparateve smartphone, aparateve teknologjike, duke u përfshirë shumë në pjesën e videolojrave apo edhe në qëndrimin gjatë përpara ekraneve, të cilat shkaktojnë një lodhje të syrit, shkaktojnë miopi, pra kanë disa le të themi vështirësi që vijnë drejt për drejt tek fëmijët. Kështu që ka nisur depistimi në shkolla për sa i përket kontrollit të syve, shtyllës kurrizore që në pjesë të rasteve padyshim që vjen nga rëndesa e çantave, por nga ana tjetër ne shohim që shumë prej fëmijëve pra me një aparat telefoni, ne shohim që janë gjithmonë kokën ulur dhe tek pjesa që janë skrijohen deformime të shumta. Kemi pasur fizioterapist që ne kanë shpjeguar në mënyrë më detajuar edhe pjesën e qëndrimit tek fëmijët, kështu që teknologjia në vetvete ka disa aspekte cilët duhet kujdesen sa i përket shëndetit. Bëhet fjalë për shëndetin e syve, shëndetin fizik, pasi shohim shpesh që fëmijët duke mos qenë aktiv luajnë me lojra, kalojnë te pjesa e obezitetit edhe tek mbipesha, një faktor tjetër le të themi i rëndësishëm për shëndetin e tyre, por edhe tek çrregullimet e tjera shëndetësore dhe ato nervore, duke qenë se fëmijët shpesh bëhen agresiv duke qenë të izoluar përballë le të themi teknologjisë apo internetit. Pra, duhet ndar ose më saktë duhet thënë për publikun që duhet ndar teknologjia apo përdorimi i teknologjisë për mësimdhënie dhe përdorimi i internetit si mjet argëtues, lëndrues apo navigues në rrjetet sociale, që është një informacion jo shumë i rëndësishëm për sa i përket fëmijëve deri në moshën besoj 17 apo 18 vjeç. Kështu që kujdesi i veçantë do të jetë pikërisht tek përdorimi i internetit sesa tek pjesë sa e aparateve teknologjike. Ne kemi pasur një çift në studio dikur për sa i përket zhvillimit të kurseve për ndërtimin e robotikës apo robotëve të ndryshëm apo aparaturave, të cilat nisin fëmijët, domethënë edhe 3 vjeç, edhe 5 vjeç, edhe 7 vjeç, pra të ndarën klasa, duke i shpjeguar prindërve që është më mirë të përdoret teknologjia sa i përket zhvillimit dhe motorikës së trurit, sesa pjesa e internetit, kur le të themi edhe ndonjëherë prindërit janë fajtor për sa i përket mos kontrollit të orëve të gjata që fëmijët përdorin internet. Kështu që vijojnë depistimet edhe si shkak i përdorimit të teknologjisë, por nga ana tjetër vetë le të themi institucionet po përpiqen që të furnizojnë sa më tepër shkollat që të digitalizohet totalisht pjesa e arsimit apo pjesërisht për sa i përket të gjitha kurrikulave që kanë nevojë për teknologji. Faleminderit Armend për informacionet. Fizika apo kur vjen puna 1 në 4 me probleme theksuara me shikimin, në shifra që nuk janë pak dhe agresiv, madje imagjino, nuk e di ti si. Janë se desha me prek edhe çfarë si pikë. Tek pjesa e obesitetit, domethënë, një ndër arsyet se po përmendja këtë pjesën e një palestre interaktive qoftë dhe jashtë apo më VR, është pjesa e motivimit, që këta të rinj që janë vetë moshës time nuk e ndjejnë atë nevojën për të shkuar shtyrjen për të shkuar atje, për të qenë palestre për ta bërë këtë aktivitetin fizik. Por nëse nga ana tjetër ti mundohesh të paktën të integrosh këtë pjesë në një achievement, të një loje brenda kësaj, atëherë ai si person, nëse është vërtet kaq i pasionuar mbas lojrave, do të ketë minimumi ta provoj dhe më vonë do i shkojmë pas gjëje. Kurse nga ana tjetër për syt, kur ishim vëzhgjuar na thonë mos rishëm afër televizorit se do të efektoj syt, është shumë herë është bërë debunk të thonë që kjo nuk efekton shikimin, nuk është diçka e cila lën pasojë afat gjata. Nuk e efekton? Nuk e efekton, të rish para televizorit. Domethënë, nëse ti do rish 24 orë këtu, normalisht që do ketë efekte deri diku, por me ç'shton jo, këto nuk kanë efekte ndaj shikimit. Janë studime që vërtet janë bërë. Me ç'shton, ke dëgjuar diçka, ke lexuar diçka? Po, është po studime të cilat janë bërë, është diçka që përmendet në internet çdo 3 vite. Me ato të drejtën kur rrihun para kështu 3 para telefonit me një ekran kaq për gjysmë ore, kur ngrihen pastaj i përplit syt një herë që të kuptoj ku jam, se shoh bardhë zi pastaj gjë. Ne kemi tani smartphone të rinka dhe politika që të kujtojnë her pas herë mos për shitë telefonin. Është vërtet, dhe një ndër faktorët që ndikon vetë kjo pjesa rrjedhë e syt është se kur ne ekspozohemi para pajisjeve digjitale që kanë ekran, ne tendojmë mos t'i përplasim çepikat e syt,
sepse truri mundohet të thithë sa më shumë informacion ti ke mundur në një kohë sa më të shkurtër. Dhe kjo ndodh që ti nuk i ul syt dhe ato nuk marrin lagështinë që nevojitet dhe krijohet tharje gjatë kur shkon aty ku duat dhe ty të lodhen syt. Po fakti që mund bësh më agresiv, ndoshta edhe kjo ishte një tjetër. Po kjo është bërë shumë e madhe gjatë lojrave, që nga 2016 tutje minimumi ose mos themi që fillojnë fare në krimin e lojrave me pikselime. Ideja është varet ku e ekspozon, çka po flisim çfarë për moderimin. Interneti ka këtë gjithë informacionin e botës, është një jetë fantastik. Por nga ana tjetër duhet dish se si e bën këtë përshtatjen, sepse ke lojra të cilat po ti shohësh në një aspekt, ti me shpatën po vret dikë, po lufton që e shef vetë të gruli thën drejtën televizor, por nga ana tjetër të mundson ti të krijosh një familje, të ndërtosh një shtëpi, të bësh një therm. Pra e ke mundësinë e lirisë, ama nëse ti fëmijën e ekspozon vetëm tek ana e keqe e internetit, vetëm me dhunën, vetëm me këtë sherrët që bën gjithkohës, atëherë vetë loja i do bëj për këtë gjë. Ka persona, kishte diçka. Jo, ka persona që mendojnë kështu, që pse duhet që ti të arrish një shëndet mirë fizik, të kesh një shpërblim në fund. A nuk është një obligim personal i yti për ta dashur veten edhe për të qenë më i shëndetshëm. Pa marr diçka në fund. Pra fitoria, çmimi është që ti po jeton shëndetshëm. Jo, edhe të jetosh shëndetshëm, po të marrësh dhe çmimet. Po. Sepse është ky është problemi, sepse deri diku trurion është mësuar tani që ke këtë dopaminën të vjen në moment sa je online, të vjen ajo është problemi. Dhe ideja është se falem dhe për të rinë cilët kanë këtë depresionin dhe në shtetet e tjera, si edhe në Japoni që ndodh goxha shpesh kjo pjesë, është ky fakti që nuk e ndin këtë nevojën për të shkuar. Nuk thonë që okay, nuk është problemi, thonë që unë nuk ja vlej. Pra nëse këta motivimin e vetëm shohin këtë, atëherë pse jo mos ta integrosh dhe ta vazhdosh, miqë duket që për këtë po drejtohen gjërat. Çuditshme fakt çfarë kohësh po jetojmë. Po me gjithatë ti keni mënyrë për ta para se të vazhdoj me Mirsin, pastaj keni mënyrë për ta kompensuar tër këtë përqendrim që ke i dedikuar para kompjuterit me lojra dhe gjithçka që ka të bëjë me teknologjinë. Çfarë bën kohën e lirë një herë të del Screen time. Në fundit kur ma bën këtë pyetje ishte 20 minuta. Kam telefonin aty diku të drejtën. Mund të jetë te telefoni 1 orë 50 minuta, 2 orë gjithmonë. Jo, sot e. Jo, nuk po jesh sa e zgjuar. Në telefonin vetë nuk para ri. Një arsye pse upgrade-ova telefonin ishte se më mushi me një shtëpi, tan ke një telefon shumë të vjetër, upgrade-ore me një më të ri. Ke pjesa e telefonit. Po, me që përmendet të shtëpisë kanë qenë gjatë gjithë kohës familja dakord që ti të shpenzosh kaq shumë kohë me teknologji, nuk të kanë penguar ose. Ai po investohet tani, po krijon profesionin. Po, i ke pasur këto hallet e përgjithshme të fëmijëve që nuk janë lejuar shumë të deri diku po, të drejtë. Me motrën kishim me radhë merrnim telefonin e mamit, nuk donte të na blente telefon ndonjëherë. Më shumë kishte këtë frikën se të rrinë në internet do shifte informacione që nuk nevojiten edhe do shpërqendrohesh e kishte këtë pjesë domethënë. Ideja gjithmonë është deri diku. Është gjithmonë mos të merret me aspektin e plot, sepse kjo është gjithë informacioni i botës aty, ama jo çdo gjë në botë është e mirë. Të përzihesh natyrisht. Mirë sa duket sikur ky brezi ose edhe më të vegjël se Danieli duket sikur janë duket mua se po sikur janë inteligjencë se ne apo jemi ne që jemi çik. Ata duket sikur kanë lindur me teknologjinë ndoshta nga që e përdorim ne dhe sikur janë në bark duket sikur integruar, pra që në lindje unë shikoj vajzën time është 1 vjeç dhe një herë po ti vendos është një këngë që të ushjet, ajo nuk ushjet më pa pasur atë këngën dhe telefonin para, kështu që e krijon atë varësi shumë shpejt. Ndoshta sepse ne nuk kishim të ekspozuar, sepse me ekspozimin edhe ne kemi këtë problematikë. Çështja është që duhet ndar midis asaj të përdorimit të teknologjisë për qëllime të cilat të shërbejnë për të cilat i shërbejnë edhe njerëzimit, pra sepse ti krijon për njerëzit dhe përdorimit të teknologjisë për të qenë pasiv. Pra thjesht vegjeton aty tek teknologjia, kjo është e dëmshme. Pra kjo është ajo që unë s'do doja që le të themi të keq përdorej, sepse ka shumë të rinj për shembull të cilët nuk arrin ta kuptoj si profesionist, pra nuk arrin të krijojnë një profesion ose nuk arrin të krijojnë një zanat me atë kompjuterin që kanë përpara, por thjesht e përdorin si njerëz pasiv, që thjesht e ndjekin e përtypin atë që u jepet. Pra këtu duhet parë pastaj edhe këtu është ajo diferenca, sepse absolutisht nuk jam për shembull kundra që Danieli të qëndrojë me orë të tëra nëse i duhet për punë, ashtu siç ne qëndrojmë me orë të tëra për shembull përpara një karrikeje, pra edhe 8 orë të qëndruar përpara një karrikeje nuk është e dobishme, por ja që për hir punës do të qëndrosh. Pra, ka disa gjëra të cilat i shërbejnë diçka e më madhore dhe absolutisht që duhet përdorur dhe duhet inkurajuar. Por pjesa është që ajo, domethënë, e keqja, le të themi, është tek pjesa tjetër të cilët e kish përdorin. Prandaj thashë që është e rëndësishme të hyjë si informacion, është e rëndësishme të hyjë si njohuri. Po jo të zvendësoj. Jo të zvendësoj jetën sociale që ke, jetën aktive që duhet të kesh. Pra,
Jam shumë e lumtur për shembull kur shoh të rinj ose shikoj tani që edhe sepse edukimi fillon që në sistemin para shkollor, le të themi. Pra që në kopsht fëmijët duhet të mësohen me pjesën e të qenit sociale, me lojrat, me lojrat që i bëjnë të jenë interaktiv me njëri tjetrin. Pra mua pëlqen që kanë hyrë për shembull këto fermat e vogla edhe në përkopsht që ata fëmijët të dinë si të mbjellin një lule, si pra më pëlqen kjo gjëja që kanë atë kontaktin me natyrën, kanë kontaktin me lojën reale. Do ketë një kohë për ata për teknologjinë. Pra do të vijë ajo kohë, nuk është se po vjen shpejt. Se shikoj mamin e prindërve për shembull, edhe mësojmë fëmijët për shembull anglisht, sa më shpejt jetë edhe të mundur. Të mësojnë gjuhën e huaj, të kapi ritmin, do kapet ritmi. Pra ka një kohë për gjithçka, i vjen koha, nuk është nevoja të nxitojmë. Nga Irisa e di që do marr një përgjigje po, duke qenë se jemi në fund. Do bëj një kompromis 50 me 50, pra natyrë, jetë sociale dhe 50 teknologji. Apo do të ndryshosh? 99 ishte të gjithë tjetë. 50-50. Po gjithë... është e mundur fuaj, jo? Komplet balans e plot. Ideja është, mënyra si përshkonë, se një komend që thaj shparë ishte bota që përjetojmë tani. Ideja është, bota që përjetojmë tani është me ekonomin më të mirë se që ka qenë ever, ke jetën sociale, status social më të mirë se çka qen gjithmonë. Mjekësia është më e mirë, standardi jetesës është më i mirë. Dhe kjo po ndodh për këtë teknologjisë. Ndoshta deri diku duhet të integrohet siç duhet, gjithmonë kjo ka ngelur dhe shumica e koncepteve që shofër të ardhme janë ekologjia, natyra e ndërthurur me teknologjinë. Ndoshta është 30 me 70 mund të jetë në atë formë 40 me 60, por e balancë perfekte nuk e bësi shumë. Ka diçka, se ne flasim për teknologjinë që i ka ndikuar pozitivisht në sistem shëndetësor, në arsim, në kulturë, në çdo gjë. Absolutisht, po unë nuk jam tek teknologjia masive. Unë jam tek ajo se individi vet se çfarë prodhon me teknologjinë, pra dhe si prodhohet ajo teknologji nga unë personalisht për shembull, nga unë, nga ti, nga tjetri, sepse në kuptim global absolutisht teknologjia ka qenë një bekim dhe urohet që të zhvillohet sa më shumë. Pra absolutisht 100% do të isha unë dakord që të ishte edhe të ecë përpara në nivel pastaj të individit, duhen para edhe faktorë të tjerë që pra problemi është te mentaliteti, si do shtyhet tek fëmijët, si do shtyhet te tjerët. Pra nëse bëhet siç duhet, jemi dakord që kjo është më. Pra, na e kujton njëherë cilat lëndë të kalojnë nëpërmjet lojrave të tua, matematika? Momentalisht kemi gjuhën e huaj që është anglishtja, po marrim edhe me turqishtën që po e din motra ka me pasion dhe po më ke bëshmenjë që motra e madhe. Motra është jo, motra është po tjetër kemi matematikën, po mdojmë me kimin, kemi lëndët e ekonomisë që janë, sepse ideja është... E gjitha funksionon në të njëtën formë që ti përmënde, pra me formula, me pyetje, nga matematika, nga kimia... Po, mbreti thotë, do të kalë është në kështjellën time, më thuaj se si thohet derës në anglisht, në kuptan për një vitet më tjeshta. Pra jam po, jam në këtë formë, do të bësh një ilaç magjik që të shëron, do të dish një kështu kimi bazike që të bën. Prandaj janë gjëra të vogla të cilat me kohën për ty bën si natyrë dytë. Dhe pse jo mos ti integrosh si shumë. Ah, më ulën amin nga ti. Si e ke pas bërë? Unë jam me laps me letër llogari. Eria doja as ajo çai thon asaj. Makina llogarice nuk na nitë punës na lini. Si çfarë do të bëj? Kam shtypur. Sa e lashtë që janë, po që gjithë e si tani e kuptojmë që vërtet por isi një brez që është, si që tha Irsa, që kur lindin shumë me atë IQ në lartë. Nuk e ditë komplet të në tjetër është shtërë në krytin, a janë brez me fat apo jo, Olona? Po gjë, që unë mendoj këtë, që se cili brez jeton kone vetë dhe duhet parë në, le themi, në atë kontekstin ku jetojmë, ne kemi që në brez tjetër, unë ti brez tjetër, kjo është kore Danie këtë është. E, po, fatkisia, po, mëkati, le themi kështu, i brezit të Danielit është jetojnë në Shqipëri, dhe për shumë brezi tyre, homologët e tyre në Amerikë, janë duke provuar dhe duke shijuar privilegjet tjera. Kam përshtypjen Danieli nuk e ka problem që me pajisjet e tij të shkojë në Kinë, në Amerikë, në Afrikë, në Shqipërinë, pra edhe pse ti je këtu, kështu që ne ju falenderojmë shumë shishit me ne sot në ditën e jonë. Faleminderit Danieli, shumë komplimente për punën. Edhe tematika ishte goxhë interesante. Me siguri do të gjejmë shumë të flitet për ty, kam një paramirim të mirë. Shpresoj, faleminderit. Edhe komplimentet e motra me që të të mbështesin. Sri pa i përbet. Oke, super. Mirë, atëre ndajemi këtu është ora 9:49, kështu që gati për të përgatitur për ditën e nesërme, që jemi në orën 7. Ju ndërkohë ndiqni programet tona në vijim dhe mos harronin edhe në faqen tonë të YouTube-it, mjafton të shkruani A2CNN dhe pastaj tek playlista Dita Joni gjeni të gjithë.